Këtë is, me gjithë tjerë prezant, ju përshëndes të gjithë dhe milione të hapi seancën në nëntë, të kohën të kumëralë mërën e ditës e të buar mëftesë. Nëse ka vrejtë dikush, apo plëcim, nëse nuk ka, konstatem se e miratum të anëmitës. Vazhdem me punën, se akonisht e pikën e por, kemi miratimin e përsërbollit kukësero dhe kemi dy përsërbollin nga seancët 8 dhe 9, nëse ka vrejtë dikush për të dy seancët, nëse jo të remiratojmë. Se rëbolin. Pikë e rodhës kemi shqyrtimin dhe miratimin e kornizës së afat mesme, bugjeturët 2023, të cilën, si që dini, e kemi postur si dokument në seancën e 6, që në ndërkohë teksti i kornizës ka qenë edhe në veçfaqe dhe kishim edhe paraprakisht diskutimin publik, kurse për seancën e sotme kemi postur material për propozimin e vendimit të buxhetit të vitit 2021. Që për rrjedhët në tërësi të një thonë kryetare ose drejtore, kush ka më dalë? Falënderit të ndërruar kryesues, të ndërruar delegatë kuvendit, të ndërruar mysafir, zë nga rastit ju përshëndes, e një kosisht milionit e paraqes një rezumet shkurt që lidhet me miratimin e buxhetit për vitin 2021 dhe parashikimet për vitet 2022 dhe 2023. Duke u bazuar në nënën 20 të ligjit për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësive, numër 03L048, me plotësime dhe ndryshime, nënën 58 të ligjit për veçorisë lokale dhe nënën 53 të statutit të komunës së Dragoshit, paraqes një përmbledhje të shkurtër lidhur me buxhetin e vitit 2021 dhe parashikimet për vitin 2020-2022 të komunës së Dragoshit. Qarkurja buxhetore 2020, fraksion 1, paraqet bazën për hartimin e buxhetit 2021-2023 dhe ofron kufit fillestar buxhetor. Korniza për buxhetin e vitit 2021 bazohet në kornizën afat mesme të shpenzimeve 2021 fraksion 1, 2021 fraksion 2 dhe 2021 fraksion 3 dhe është aprovuar nga qeveria e Kosovës bazuar në prioritetet afat mesme të qeverisë dhe kornizën makrofiskale për vitin 2021-2023. Organizata buxhetore është përgjese që të përgatisë dhe të dorëzojë në Ministri brenda afateve propozim buxhetin dhe kërkesën e saj për ndarje buxhetore në pajtim me tavanet e zbatushëm të shpenzimeve, informatat dhe udhëzimet në qarkurën buxhetore dhe shumat e aplikueshme të granteve. Procesi buxhetor për vitin 2021-2023 ka për qëllim ndërlidhjen e planeve dhe politikave buxhetore me prioritetet e qeverisë. Përmes kornizës afatmesme të shpenzimeve, organizatat buxhetore konkretizojnë kërkesat e tyre duke detajuar përgatitjen e buxhetit në nivel të programeve, nën programeve, kategorive të shpenzimeve dhe projekteve specifike. Komuna e Dragoshit pas pranimit të qarkorës së parë ka përgatitur kornizën afatmesme buxhetore dhe pas mbajtjes së dëgjimit buxhetor ka mbajtur dhe seancën e kuvendit për propozim vendimin për kornizën afatmesme buxhetore me 29 qershor 2020 dhe është votuar me shumicë votash. Të nderuar delegat, me datën 18/8/2020 kemi pranuar qarkurën 2021 fraksion 2 me shumat e ndara për kategori buxhetore. Duke u bazuar në kriteret e përcaktuarve në këtë qarkurë si që janë projektet që ndikojnë në realizimin e prioriteteve komunale, projektet që janë vazhdimësi nga vitet paraprake dhe që i kemi obligime kontraktuale, të kujdesim që të hyjmë në bashkëfinancim vetëm deri në nivelin e lejuar të kornizës tonë buxhetore, buxhetin e nivel të programa dhe nën programeve në përputhje me strukturën e planit kontabil, prezantimin tabelar mbi burimet e financimit, strukturën e shpenzimeve sipas kategorive të shpenzimeve për vitin 2021 dhe parashikimet për vitin 2022-2023. Të nderuar ansambleist, ne kemi përgatitur propozim buxhetin për vitin 2021 dhe parashikimet për vitin 2020-2023 duke respektuar kufit buxhetor të dhënë nga Ministria e Financave, Transfereve dhe strukturën e shpenzimeve të dhënë në këtë qarkore, si pas qarkores 2021 fraksion 2, Komuna Dragoshit për vitin 2021, do të kishte buxhetin 9.086.895 euro të ndarë në këto kategori. Paga dhe shtesa 4.780.466 euro. Madha dhe shërbime 966.641 euro. Shpenzime komunale 130.000 euro, subvencionet transferit 200.000 euro dhe shpenzime kapitale 3.009.788 euro. E qarkurën 2021 fraksion 2 kemi rritje të kategorisë shpenzimeve kapitale në shumën prej 415.011 euro.
Dhe sa pas pranimit të qarkurës e dytë, kemi organizuar me datë 19.2020 dhe dëgjimin e dytë bugjetor, i cili ka qenë i paraparë dhe në vendimin për miratimin e kornizës afat mesme bugjetore dhe i publikuar në tabelin e shpallin e web faqen e Komunës Dragasht. Ministria Financave dhe Transfereve ka vendosur shtëbehet rishikimi i qarkurës 2021 fraksion 2 dhe ka dërguar qarkurën 2021 fraksion 3 me datë 19.2020 me kufit e ri bugjetorë. Në këtë qarkurë, Komuna Dragashit ka zvoglim të fondit të përgjithshëm në shumën prej 182.991 euro. Ky shkurtim ka ndikuar në shkurtimin e shpenzimeve kapitale për këtë shumë. Gjithashtu janë ulur dhe të hyrat vetanake për shumën 47.289 euro. Qëllimi i kësaj qarkure, si pas Ministrisë, është adaptimi i prioriteteve afatmesme të qeverisë si rezultat i pandemisë. Në bas të qarkurës 2021 fraksion 3, bugjeti Komunës së Dragashit për vitin 2021 është 8.856.615 euro, i ndarë në këto kategori bugjetore. Paga dhe shtesa 4.780.466 euro, madhe dhe shërbime 966.641 euro, shpenzime komunale 130.000 euro, subvencion dhe transferit 200.000 euro. Nësa shpenzime kapitale kemi 2.779.000 euro, 2.779.508 euro. Nëse bëjmë një krahasim me qarkurën e dytë, kemi një zvoglim të shpenzimeve kapitale në shumën për 230.280 euro. Të nderuar delegat, në bazë të qarkurës 2021 fraksion 3, kemi bërë shikimin e kornizës afatmesme bugjetore, materialin të cilës e keni pranuar edhe ju. Vendimi për bugjetin e Komunës së Dragashit për vitin 2021 është planifikuar që të përmirësoj infrastrukturën në përgjithsinë e Komunës Dragashit, përmirësimin e infrastrukturës shëndetësore dhe shkollore. Bashkangjitur me propozim vendimin kanë edhe listën e shpenzimeve kapitale, e cila ka pasur disa ndryshime sipas qarkurës së parë. Vendimi për miratimin e bugjetit të Komunës Dragashit do të përmirësoj në përgjithësi jetën e shtetarëve të komunës tonë. Të nderuar delegati, unë juftoj që ta votoni këtë vendim, sepse edhe ju keni dhënë kontributin e juaj duke biseduar dhe mbajtur takime me banorët e fshatrave nga vini dhe fshatrave të tjera. Ky vendim është i përgatitur në bazë të kërkesave tuaja drejtuar organeve udhëheqësore të Komunës Dragashit. Prandaj, ne presim se vendimi për buxhetin sot do të kalojë, duke marrë parasysh faktin se sot është edhe dita e fundit, ora 15, kur do të duhej të dorëzohet buxheti në ministri. Në rrur kërësus, për më smendale dhe tjetër herë, unë paraprakisht po vazhdoj dhe me disa propozime që ndërko janë shfaqë si nevojë e organizimit shumë më të mirë, drejtorive dhe planifikimit mjetëve. Si propozim, kem tek projektet për kubëzimin e fshatra Blas, Zabluqë dhe Bresan, të shtohet vetëm teksti dhe montimi i kubëzave të vjetëve. Dhe, ku janë pozicionet e kubëzimin të fshatra, për shfaq se e kini të një unë që kemi pasë dhe vërshime, një sasi e kubëzave janë të mbetuna, prandaj nëse të shfaqet nevoja me i përdojrë vitin që vjen, atëherë letjet edhe teksti montimi i kubëzave të vjetëve. Dhe me thonë, nuk ka ndryshim bugjetor, për veç se emërtimi që për çdo eventualitet të kemi si pozicion në realizimin e tyre. Propozim dy të kemi nga projekti blerja e aparaturës medicinale, zëvendësohet me blerjen e autoambulancave. Konsultim me drejtorinë e shëndetësisë është pas të arsyeshme që në vend aparaturave medicinale zëvendësohet me blerjen e autoambulancave, është një shumë që e keni aty në buxhet, për shkak se aparaturë medicinale mund të blejmë edhe nga pozicioni madhe e shërbime. Propozim tjetër është prej shuma 53.000 euro nga drejtoria administratës nga kategoria e madhe e shërbimeve të bartë tek drejtorati planifikimit urban për hartimin e projekteve të Komunës Dragasht. Edhe këtu nuk ka ndryshime bugjetore, veç se kërkohet kalimi prej drejtorisë administratës i bugjetit për hartimin e projekteve Komunës Dragashit tek drejtoria urbanizmi si drejtori më kompetente për planifikim. Kemi edhe një propozim, shuma për 30.000 euro nga drejtorati për kulturë, nga pozicioni madhe e shërbime, bartën tek drejtorati për planifikim urban për hartimin e projektit për ujrat e zeza në teritorin e Komunës Dragashit. Ashtë mendua dhe ka qenë një kërkesë më heshëm, shkak se komuna jonë po pretendojmë të jam një komunë turistike, po mishë dhe ato ujrat e zeza një problem vazhdimësi, prandaj
është pa e arsyshme, normalisht nëse mbështetet nga ju, që të ndahat një sasi e mjetëve vetëm për këtë projekt. Projekti dhe të përfshi gjithë teritorin e komunës Dragashit, nga Zablugja, diri të Krestelica dhe pjesa e Breznes. E kemi menuar që është rëndësishme, për shkak se nëse do të kemi projekti, ndo shta është maj lejt pak me kërkuën bështetje edhe për donatorëve, po edhe për qeverisë Republikës Kosovës. Fillimisht këto ishin propozimet, dhe po shpresoj se kontributi juaj pa dyshim se e plëtson këtë paracitje të përgjithshme që lidhët me miratimin e bugjetit. Faleminderit. Faleminderit, kryetar. Se vidim e zinje. Doktor, faleminderit për fjallën. Në nderuar kryetar, nën kryetar dhe të gjithë pranishëm, përshëndetje për të gjithë. Sot këtu para neve kemi dy projekte, korniza në afatmesme bugjetore 2021-2023, si dhe miratimin e bugjetit 2021. Do me thënë, ne si grupacion normal që e kuptojnë që kanë një rëndësi shumë të madhe për komunitetin e komunës e Dragashit, nuk jemi për atyre që i pengojmë proceset që janë të mirën e popullatës, por nuk mundi menet pa i cek disa vrejtë që janë shumë evidente dhe nuk rypin a i logik shumë të fort, me një logik të jeshtë kuptohet mënyra e listimit që është bon. Dhe me thanë përdoret kriteri të forteve, e jo parimi i se drejtës apo nevojës. Ta është në disa s'po e kemi fatin me qenë të fortit, po kjo nuk është dishka në regullë. Dhe me thanë nga propozimi, nga ledzimi i parë, edhe sot që i kemi janë bërë diku një 10 ndryshime me rritje. Tash në gjitha në përgjësi, ka disa listime, ka disa shpendarje jo korekte, si për ka numri i banorve edhe për kriteret tjera. Dhe me thanë, nuk duhet nën stop me përdojrë kriterin e të fortëve, sëse kanë fatin gjithë me pas njërës të fortë këtu. Tash të përpëzim vendimi i bugjetit 2021. Të shumë flasë se e di gjenjen ma mirë. Nga 35.000 euro kemi shku në 30.000 euro, 5.000 euro ma pak. Dhe me thënë, janë dy punimet 2020-ës që s'janë kry. Vetëm për, jo për dishka. Unë i kam... Kjo është rruga që kam etë, për 30 metre gjatësi. Është unaza e fshatit që i lithë të 4 lagjët. Dhe me thonë, për 2 projekteve 2020-ën, 10.000 euro nga kanë metë pa i shvizu. Nëse kemi pas fatin, mi këthyrë në fazën e dytë, se së përbëjmë pjesët e të forti. Të duhet me ditë gjithë. Disa i kanë këthyrë, ta shumë nuk e di. Dhe pjesa e arsimit dhe shkencës, kam disa vretje, dhe me thonë, nga ledzimi i parë, sot që kemi, është bon nga 12 objekte, është 13. Edhe për që di, na e kemi një shkollë, për 18 vjetë një goshtë së është investu nga dora e shtetit. Tash që në 2 vjetë ka investime, ajo shkollë nuk është përfundu. Nuk ka asë izolim të jashtëm, asë ngrojet mrençëm. Pa asë oborë s'ka të regullume, asë rrugë, kryetari e di shumë mirë. Dhe me thonë edhe është një kontrakt dit, prej kornizës afatmesme bugjetore të 2020-2022. Kërë që kam marrë për ilustrim. Ndërtimi objekte të shkollet në fshatin Kosab. 2020-ën janë 14.000, 2021-ën janë para banë 20.000 plus 2022-ën 20.000. Kurse të kjo, miratimi i bugjetit 2021-ës, asë një cënë nuk është i para banë për këtë objekte shkollet. Pa shumë e lipi një shpjegim se kjo korniza afatmesme është për me përmisu sajdiune, jo me shkurtu dishka ose me lërgu. Tash kjo është vretja që kam, tash në tash nuk bëj pjesë të ata të fortit, po do të me këshirë parimin e se drejtës edhe të nevojës, ku ka nevojë. Tash ju të gjithë e dini disa shkollave për 2017, e sa jem këtu nuk ju marojnë njët sanitare, njët e mbranshme, asë të tjashtme. E tash, mëse që li ditë duhet mu kry edhe ato njët, edhe me shku të shkollat që ka nevojë. Ka nevojë për ngroje, ka nevojë për izolim, ka nevojë për roborë, për rrugë të mirë. Edhe të pjesa e
e kulturës rinisë sportit. Tash, mu pëmdogën që shumë pak mjetë, ja, po është dopsi për gjithë neve këtu. Për një mandat 4 vjeçar, mës me mujtë mja u siguru fëmijëve tonë, të pojës të gorës një fushë të futbolit. Ata bëjnë pjesë në Ligën e Republikës Kosovës, janë moshat ndryshme. Tash, na e kemi shtu një stadion pish granqare që i thejnë, nuk e di për shka përdoret, jenë dhanë 100.000 euro, nuk e di shka. Federata e Kosovës është në gjendje me investu në për terene, me investu 40.000, 50.000 me barë artificial. Që kjo është bugjeti, tash nuk e di une, na kulturi një sport përveç disa që i bëjmë, që i kemi do turnire, nuk e di që ka bëjmë. Në dhe është dopsi për gjithë ne, sa jemi këtu na, që mësë më mëjtë një fushë të futbolet mjë osiguru fëmijëve tonë, është të merë, ku ushtrejmë në për atë gumën, në atë gumën që lëshënë, shënë në aromë të keqë, shënë pluan të zi, është të merë, është të merë, unë nuk muj me e pranue, është edhe fushan Blaqë, e lip një rëthakim, nuk besej që e pëngon komunitetin e fshatit Blaqë, me bo një stadion aty, sa mi zhvillu aktivitetet. Këta janë sigur ata të pas tre, shkojnë lojnë atë që i kanë mi lujtë mrenda, shkojnë i lujnë, o në Prizren, o në Theran, në Suarek, se s'kanë fush. Atër, me këtë duhet më marë ma seriosisht. Se që kjo është mjedhja ma e rëndësishme e vitit. Edhe nuk bën hajtë sa me thënë, ne të kaloje se tash kam shumë vretje, po së përdu mu po i tepër. Tash mirë është të pjesa e shkollës, nuk është se gjithmonë përmjën me lujtë rolin e lypsit, siguraj që delë në rrugë edhe lypë lëmosh, unë për lypit drejtër. Gjithë shkollat që janë në Republikën e Kosovës nuk janë pronat të komuniteteve. Gjitha janë të Ministrisë Arsimit, po edhe me tokë është e Ministrisë Arsimit. Zgudza është kërgjohë me prekës është e Ministrisë Arsimit. I lutëm. Fajmë dirë. Uvaženo, presenje što, gospodine presenje, kolege delegati, vrstim priliku da vas sve pozdravim i da se malo osvrnem na planirana sredstva za 2021. godinu i predviđanja za 2022. i 2023. godinu. Smatram da je ovom projekcijom praktično pokrivena celokupna opština Dragaš. Naravno, dokument kao dokument, nijedan dokument ne može biti idealan i ne može da zadovolji sve, tako da i ja imam određene primedbe, odnosno određene sugestije za koje se nadam da će ih predsednik uvažiti. Po tačkom 10 i tačkom 11 nalazi se stavka o izdvojenim sredstvima za selo Globočica. Tačka 10 je sasvim u redu, izgradnja sportskih terena i tu nemam primedbe, ali imam primedbe u tačci 11, a u razgovoru sa meštanima sela i viđenijim članovima sela Globočice. Dakle, tačka 11 predviđa pokockavanje puteva i prateće infrastrukture u selu Globočica. Putevi i prateća infrastruktura u selu Globočica su u 90% pa i 95% završeni, a gorući problem meštana sela Globočice je voda i vodovodna mreža, tako da predlažem da se ova sredstva, iznos sredstava da ostane isti, ne menja se, ali da se promeni samo namena i da namena bude sređivanje vodovodne mreže i vodovoda u selu Globočica. Ja se nadam da ćete mi ovaj predlog uvažiti, a to je i stav većinskog dela sela Globočica. Pored toga, imam i sugestiju na tačku, na predlog broj 17, rekonstrukcija puta i postavljanje elastičnih zaštitnih uređaja u selu Leštanje,
to je trogodišnji projekat. Predlažem da se ovaj projekat, dobar je projekat, slažem se, ali predlažem da se sredstva povećaju do 5.000 i da višak ovih sredstava, odnosno sredstva od 5.000, namen preusmere na regulaciju vode pored puteva. Dakle, mi imamo rekonstrukciju puta, ali pored tog puta bukvalno imamo potoke. I ta voda nikako nije sređena i ta voda uništava već postojeću infrastrukturu. Ako već regulišemo i radimo na regulaciju puta, daj da regulišemo i odvode koje će preusmeravati vodu, odnosno uticati na to da voda ne ide i ne ugrožava putnu infrastrukturu. Imam i primetbu zato što u ovom predlogu u tački broj 1 vidim da je predviđena veoma mala suma za Dragaš, regulacija kanalizacije i ostala infrastruktura u Dragašu. Gospodine predsjedniče, ja već treću godinu od vas i od vlasti tražim da se reši problem meštana sela Donjeg Dragaša, koji praktično nemaju put. U slučaju da se desi neka bolest, u slučaju da se desi požar, ne daj Bože, do tih kuća ne može stići niti vatrogasno vozilo, niti ambulantna kola. Meštani sela Dragaša, Donjeg Dragaša, su taj problem 80% rešili svojim sredstvima. Ostaje mali deo za koji smatram da opština treba da izađe u susret meštanima sela Dragaša, da opština kao medijator reši eventualna sporna pitanja i da se taj put konačno izgradi i stavi u funkciju. Pokocka i stavi u funkciju, pored toga što će taj put doprineti, odnosno olakšati život meštanima sela Donjeg Dragaša, siguran sam da će uticati i na rasterećenje saobraćaja u celoj opštini. I imam još jednu primetbu, sugestiju. Vidim da su odvojena sredstva za centar porodične medicine u Kruševu i to je dobro. Međutim, ja i dobar broj odbornika iz nevećinske zajednice, par puta smo od vas tražili, gospodine predsjedniče, da se na neki način reši i pitanje porodičnog centra u selu Restavica, obzirom da je selo Restavica najveće selo kako u opštini Dragaš, tako i na Kosovu. Dobijali smo od vas odgovore da to pitanje ne može da reši opština, da je to stvar centralnih vlasti, pa ja vas pitam da li je moguće da u sklopu Centra porodične medicine u Kruševu da se izdvoje dodatna sredstva za adaptaciju, sređivanje odeljenja porodičnog centra iz Kruševa u selu Restelica i da se za to izdvoje sredstva. Dakle, ovo se već ne tiče centralnih vlasti, ovo može i opština da uradi. Ne tražimo, ako već ne možemo, u ovom trenutku ne tražimo otvaranje novog porodičnog centra u Restavici, već izdvajanje sredstva za adaptaciju i preuređenje odeljenja porodičnog centra Kruševo u selu Restavica. Toliko, hvala. Hvala.
Përshëndetje për gjithë, i nderuar kryesues, i nderuar kryetar dhe ju delegat. Në kuadër të miratimit të buxhetit të komunës së Dragashit për vitin 2021-2023, kërkoj që të bëhet një ndryshim në lidhje me mjetet e ndara për fshatin Zgatar, mjetet në shumë prej 35.000 euro, mjetet që kanë për qëllim e rregullimin e pikës turistike në fshatin Zgatar. Dhe nga ena ime është kërkesë që këto mjetet të dedikohen për riparimin e kanalizimit të fshatit Zgatar dhe infrastrukturë përcjellëse. Sepse muaj më parë ky fshati jon është përballur me probleme të tilla dhe mendoj se është më urgjente që këto mjete të investohen për këtë qëllim. Faleminderit. Përshëndetje për gjithë, përshëndetje për kryesuesin, kryetarin, kolegë delegat dhe gjithë ju të pranishëm. Sa i përket mjeteve të ndara për fshatin Brut të vitit 2021, kubzimi i rrugës prej daljes së fshatit deri te lapidari i fshatit Brut, janë ndarë 40.000 euro, andaj unë kërkoj që këto mjetet të ndahen, 25.000 euro të lihen për këtë rrugë, dhe të thotë për kubzimin e rrugës prej daljes së fshatit deri tek lapidari, dhe 15.000 euro të ndahen për tek ura e Zinovës, e cila është rrugë në gjendje të mirushme. Kjo është ajo ura për cila në të flasë. Do të thotë vetëm këtë kërkesë, pa, përëndit. Zinak, kur të janë rovar full i shtikë, para te ka pasë këto që, ka lëpë fjallë. Shëndetje kërdojnë, shëndetje kërësus, kolegë dhe njëgatë, pasë po diskutojnë për bugjetin, në vitit 2021-2023, njëjtë edhe unë si kolegët e mi, kam një kërkes për një ndryshim të vogën në fshatin Rhenc në numër 53, ku është ndërtimi i stadionit si dhe rrethojës e shkollës e të fshatit Rhenc. Unë këtë kërkes e kam bërë dhe përmendej për kryetarit që ka shtinë në listën e investimeve, por kam kërkuar që stadionit të jetë për qytetarë e fshatit Rhenc, jo për shkollën e fshatit Rhenc, ku po shoktu me poshtë në këtë list nga Ministria Arsimit, për ato shkollat e cilat ku ka pas nevojë të investohet, kanë pas të ndara buxhet shtesë nga fshatin, ndërsa në fshatin Rhenc një uthë dy punë, do të thonë dojnë edhe fshatin edhe shkollën me një list, por mua është e paplanueshme. Mendoj se me një 30.000 euro shumë, edhe rrethoja fshatit, edhe një stadion standard nuk është e mundshme të bëhet, andaj kërkoj që vetëm të jetë stadioni, në qovë se kërkoni që duhet bëhet investim për rrethoja, le ta shqyrtoj e kryetari me, në qovë se ka budget, një të ndaj dhe budget shtes pak për rrethoja në shkollet fshatit Rhenc. Nuk pata diskutoj për nëziti kolega për rini në kulturë në sport, për mu ishte një kërkes dhe një nevoj shumë e sinqerët ja dhe e mbështes plëtsisht. E dim shumë që edhe ma herë këmë kërkuat që për rinin tonë, për stadionet tonë të bëhet me shumë, sa herë që këmë kërkuat për mbjën se i këmë nëzit, por mos me investu edhe për mu bëhet gjendja maron, kështu që këmë gjithë mami me hesht dhe që këmë qështu shku. E dini shumë mirë që Komuna Dragashi ka talent shumë të mirë, ka tri klubet cilat garojnë në regionën e Prizanit, e kemi klubin futbolistik Opoja ku garon, e kemi stadionin e Ndreqët, që sa vite jem delegat kam kërkuar që investimet nuk në të shkuo mirë, klubi futbolistik Opoja kur është si vendase, e pagun stadionin e Liris, dhe më thonë nuk mundet majt aktivitet dhe në stadionin e Dragashit. Kam kërkuar të hapët një debat aty dhe të mirët, parasysh kjo kërkesa ime që dikur që ka bon shkelja aty, edhe të dënohet, pëse jo, atë e kemi edhe dy shkollat të futbolit, e kemi Aromën dhe kemi klubin futbolistik Dragashit, cilët prapë garojnë në regionin e Prizrenit, për fatë keq, nuk kemi stadion ku bëm gara, klubi futbolistik Aroma, mirë thë dhe kolega, me një klub, me një privat atje, me një stadion privat, ndërsa ne këtu nuk kemi kushte minimale në stadionin Dragashit, andaj ishte udhës se në qofë se ka disponim kretari, ka disponim këtë delegatet, se sajrë këmë lipën, nuk këmë pas mbështetje, të ndajmë dhe një mjetë, bare një 50.000 euro të bëm një stadion, për 3 tonë, për 5 tonë, që gare në përndetë.
Faleminderit Zinaida Elmoze. Dobar dan svima prisutnima. Pozdravljam sve vas. Imam ja par pitanja vezano za budžet. Pod tačku 12, regulacija korita reke u selu Kruševo. Pod tačku 13, regulacija infrastrukture puteva za selo Kruševo. Hoću da postavim pitanje, šta je sa 300 preostalih metara između Zlipotoka i Kruševa? Opština je uložila 200.000 eura i put je ostao nezavršen. U čemu je problem? Ako nema sredstva, zašto ovde u budžetu nije isplanirano za završetak puta? Zašto dostavljamo put za 300 metara nedovršen? Drugo, žalosno mi je da vam se na ovakav način obraćam, ali moraću. Nije mi prvi put. Ja mislim da su i Vrapci zapamtili moje probleme. Ne želim biti lokalista, jer ja sam ovde predstavnica svih građana iz opštine Dragaš, ne predstavnica seoskog, nisam predstavnica samo za Mlike. Ali hoću vam danas doneti i izneti jedno veliko nezadovoljstvo koje su moji građani uputili po ne znam po koji put da vam ovde iznesem u Skupštini. Hvala i mogu vam reći da sam zadovoljna sa sredstvima što mi odvajate, ali nisam zadovoljna sa radovima koji se rade na terenu. Ako smo prošle godine radili potporne zidove i regulisanje potoka, ja bih vas zamolila, gospodine predsedniče, da odvojite vaše slobodno vreme i da obiđete sva moguća sela i da se sučete sa problemima gde naše pare za infrastrukture idu i kako se odrađuju ti projekti. Žalosno da ja jedno kao najmanje ovde ga svi tretirate kada spomenem Mlike. Šta je Mlike sa 30-oro ljudi? Trenutno možda ima 30-oro, 50-oro, 60-oro, nebitno. Leti ima više, kao i sva druga sela. I svi ti građani su redovne platiše i poreza i drugih dadžbina. Žalosno da nam se odrađuju projekti i da i te projekte ja danas ponovo ponavljam. Ako je projekat prošlogodišnji završen, prihvaten od strane nadzornog organa, ja ne znam šta nadzorni organ radi i da li je sposoban da to prihvati. Mi plaćamo projektanta, a dobijamo ruglo. Dobili smo deponiju u selu. Mi smo tražili da nam se reguliše potok i da se urade potporni zidovi, da nam se pokrije potok, da dobijemo i put, proširenje puta, a ne da nam se zatrpaju cevi i da nam toku kišnih dana imamo u selu i poplave po kućama i poplave kanalizacije i sve redom. Ja vas, gospodine Artane, ja sam vas jako lepo slušala i molim te, prati me. Ako ti nije problem, ispoštuj bar to. Jer ovaj problem nije samo moj i tvoj je. Ti si isto predstavnik ove opštine. I nisi samo predstavnik većinske zajednice i manjinske zajednice si. Imate ovde slušalice, kad komuniciramo ne razumemo, a sada svi razumete. Niko ne koristi slušalice. Što znači automatski... Samo malo, nemoj da mi upadaš u reč. Možeš da dođeš za repliku. Ne moraš da me slušaš, ali nemoj da me ometaš dok pričam. Pa, ometao me. Ometao me. Ne, nisi vidio ometao me. Sigurno ne bi to radila. Ne črtim, ali protivljen se njete, ti si Artone Božurnik. Se si je ma mirë pra, ma si ti po pituš Artone. Dhe ti bosh, gjithmon ti bosh shumë to. Vashdo se... Za mojih 4 mandata moje selo je trebalo da bude završeno. Da danas ne tražim apsolutno ni jedan cent za selo Mlike. Nijedan projekat mi nije određen kako valja, krenuvši od vodovod, regulacija potoka, kocke i sve redom.
Vama, gospodine predsedniče, predlažem da vi lepo sa svojom delegacijom dođete i obiđete i da se suočite sa problemima građanima. Sutra nam predstoje za par meseci izbori, onda ćete svi juriti za glasove, a kako ćemo ih dobijati i kako ćemo tražiti, to ne znam. Jer zaista smo nezadovoljni s ovima. Ja danas kao parlamentarna grupa Demokratske stranke Vatan podržat ću budžet, ali sledeći put s ovakvim ponašanjem sigurno neću biti za bilo koju tačku dnevnog reda koju ćete vi podržati. Ja qëtash venin dhe gjusë dhe gjohë mund që bëtë me të thonë ty, pa më jenë keqë bëtë shohë me ty kështëm. Edhe kjo me tjetë edhe për gjithë, si do mos kretari, ku të fërë e mund të putë me për gjithë. A po i suqinë të su, problemi po gotovo i budet, izvinite, ne znamo. Boris, ste pravo službenom jezikom, ako se držim, slušam i pratim vaša izlaganja, hoću da pratite moje izlaganje. I vi ste građani, ne vidim zajednice, predstavnici nečinih zajednica, kao što sam ja predstavnica vaših zajednica. Ne zanima mi, neću da slušam ništa. Pa ja sam i kreo slušao. Ti zbori, ja im isto kao što sam zbori vaši slušali. A... Samo se sebi šimo. Baš dobro, ti si što mogu. On je da sebi Zina! Eko? Pravite probleme, ne, treba da braniš gran. Pravite probleme. Ngo, që diskutim in temë dhe mosik, zënja Zina. Unë kërkoj në djes, për që si një kolegë këtu, kërëtar dhe për ty, nuk shohë me Zina në kësi debate, pa më detyroj. Do të mi tërgu asaj më basi, pa më thotë kolega që i ledzan, për që drebalin e di që sigur se lizan. Unë e di që ka nështë probleme shëndësore ajo, po që ku kemi spitalin, nuk duaj me më pëndu e mua, këtu ku se ne jemi para qytetarëve, dhe përpesim qytetarët. Unë nuk jam nëzat si asaj para shkollës, mi thonë, mësë më bënë zhurë, unë jam këtu delegat, edhe kresu së kjo është vele era e fundit që më pëndon më kështu, nuk e durej. Kërkojnë nga ti të marrësh masa shumë si rëzisht. Nuk është etike me kritikur të dikon të e me vazhdo vetë mësë e polemikën. Nuk është shohë që këri jam e të shkolluar të, se cili ka një fakultet për kulturën së në e për shkolla. Falënderit, Kryesues për fjalën, të nderuar kryetar, të nderuar kolegë, të nderuar të pranishëm. Diskutimi im do të fokusohet në pikën e rëndit të ditës që ka të bëjë me shqyrtimin dhe miratimin e kornizës afatmesme buxhetore, e kornizës afatmesme buxhetore për vitin 2021-2023 me propozim vendimin e buxhetit të vitit 2021. Në bazë të asaj që kemi vërejtur gjatë shqyrtimit të këtij materiali, lidhje me buxhetin për vitin 2021, ky buxhet unë mendoj që kryesisht është i fokusuar, do më thonë, në infrastrukturë dhe nuk është i bazuar në prioritetet dhe kërkesat e qytetarve. Unë mendoj se prioriteti kryesor i qytetarve të komunës së Dragashit është investimi në projektet që kanë të bëjnë me zhvillimin ekonomik, në theks të veçantë në turizmin malor, duke pasur parasysh
edhe pozitën gjeografike që ka komuna e jonë. Investimin në zhvillimin ekonomik, nikosisht nëse edhe investim edhe krijim i vendeve të dira të punës për të rinë tonë, e jo gjithmonë që të kërkohet punësimi, dhe më thonë, në administratën komunale. Pra, kjo ishte pjesa e parë e këtij diskutimi, ndërsa në vazhdim do të jap disa vërejtje dhe sugjerime që më shumë kanë të bëjnë me implementimin e buxhetit në mënyrë sa më efikase. Pra, kjo ka të bëjë me praktikat e viteve të kaluara e që kemi pasur dobësi në implementimin e projekteve. Sugjerimet e mia që do të paraqes kanë për qëllimin më të mirë, që në të ardhmen të kemi sa më pak dështime në realizimin e projekteve. Unë po përmendi disa më të rëndësishme si pas dështrimit tim. Buxheti i planifikuar të realizohet në një mas sa më të madhe, në mënyrë që të kemi sa më pak suficit. Pasi që në vitin 2019, sa i përket realizimit të investimeve dhe kapitale, kemi pasur një realizim shumë të dobët të buxhetit. Pra, rrëth 56%. E kjo si pasoj e bën të diskualifikuar komunën e Dragashit për të qasut grantit të performancës që kryesisht janë donacione nga shtetet mike. Si pikë dytë e kumparacit që investimet ose planifikimi të bëhet sa më herët hartimi i projekteve në mënyrë që buxheti i planifikuar të implementohet në mënyrë efikase dhe punimet të menaxhohen në mënyrë strikte nga ekzekutivi në mënyrë që të kemi punime sa më cilësore. Dhe si sugjerim të tërat që kam listuar këtu ashtë, ky buxhet i planifikuar të menaxhohet në përpikëri dhe të realizohet kështu siç po votohet sot, nëse votohet. E mos të ndryshohet siç ka ndodhur në vitet e kaluara, pasi që posia pak nasi të qytetarët, por edhe tek ne delegatët. Pra, kur e thëmë këte, kemi pasur disa raste, edhe ka pra që të rëdha ditori të psi, që janë bërë disa pagesa për vitin 2019, më thonë prej kodeve tjera buxhetore, po kemi pasur raste edhe në fshatin Blast, që ka sjellur shumë pak nasi, sidomos tek njëhet sanitare që është bërë tek aneksi, edhe tek stadioni shkollës, ka qenë një prej problemeve edhe pak nasive dhe debateve që sot edhe tutje vazhdojnë dhe më thonë në fshat, ky stadion, kur është votuar, është ditë që do të jetë stadion për banorët e fshatit, e jo të jetë stadion i shkollës, dhe më thonë i DKA-s, pastaj aneksi për njët sanitare, dhe më thonë ka qenë i paraparë si aneks, dhe a e ka filluar me miratimin, me rindërtim, me rimetim, dhe më thonë, dhe asë njëherë së është përfunduar. Shtu që, gjatë periudës 3 veçare, sa une jam delegat këtu, në këto nye kemi nda buqet rrath 73.000 euro. Vetëm për 3 vitet të fundit, flas për vitin 2019, 23.000 euro, tashti 2020, 35.000, tashti prapë kemi planifikuar 15.000, me 73.000 euro, veç për 3 vjet, po edhe vitet para luftës, dhe më thonë, mas luftës, kemi pas përndarët, dhe më thonë, nuk e di me këto mjetët, qëka do të mojë. 73.000 euro për 3 vjetë për një aneks shkollës është absurditet. Edhe prapë, dhe më thonë, banjët e shkollës janë jo funksionale. Do pra janë disa nga vrejtë të sugjerimet e mija, dhe se fundmi, sa e përket shpëndarës se buxhetit në kategoritë buxhetore, merrem se të gjithë fshatrat e komunës e Dragashit janë të përfshira në këtë planifikim buxhetor, diku me pak e diku me shumë. Mirë pa ajo që ka rëndësi, është që ky buxhet të realizohet në masën më të madhe të mundshme dhe të kemi sa më pak suficit. Në fund, e kam edhe një propozim, do më thonë, tek lista e shpenzimeve kapitale, nëse mund të më pon kujdes, tek numri 34 edhe numri 35. Projektet si pas programeve në programet. 34, hapja e rrugëve në fshatin Blaq, dhe më thonë, Bodza e Kuqe, Ranzave, Ura e Agjis dhe Përbjeshk. Tek Ura e Agjis, me zhvendos, dhe më thonë, tek 35-ta,
tek hapja rrugëve ku kemi, me bo kubzimi i rrugëve nga guli tek mahalla pritë deri në shtof. Kjo rrugë do të thonë pra shenjë gjatësi 500 metra. Dhe unë kërkoj, do të thonë që ky projekt i Ura Haxhis, sipas prioriteteve, unë kërkoj, po prioriteteve të banorëve, të zhvendoset do të thonë në 35, të bëhet kubzim. Dhe 20.000 euro të hiqen nga projekti nga 34 dhe të vendosën të më thonë në 35. A bërë ndryshimin? Gjeja. Ja. Në më thonë pozita, 20.000 euro të anullohet projekti Ura Haxhis, të bartë 20.000 euro të më thonë tek 35. Veç pa, veç pak se me drejtore, drejtore do të me ditë. Veç, e qartë, drejtore tash edhe në më thonë 20.000 euro të bartën ku janë 70.000 dhe të bartën të 35.000. Pra të kalë këtë si projekti i veçant pasi që është jashtë rrugëve të fshatit të më thonë, që para që jetë 50.000 euro dhe 20.000 euro të ishtohet si projekti i veçant. Pa këtë ishte propozimi, por rratë këtë në propozimi mundën me diskutu edhe kolegët nga fshatit, edhe burimin dhe është nga ka informacione ose ndryshime që mundën me para që tjera. Kjo ishte pra e tëra. Ta e ndenë të kërësus. Zahvaljujem, gospodine predsjedavajući. Pozdrav svima. Poštovani predsjedniče, dame i gospodo, odbornici, mi podsjetila me, dala mi postrek koleginica Zina kad je rekla sada dolaze naredne godine ovi izbori. Dolaze lokalni izbori. To je to. Pa zato mi polako svi pokušavamo da pojurimo što je stiče ovih kapitalnih investicija. Ja se dosta za ovih 3 godina nasluša ovih kapitalnih i milionskih cifara. Jednostavno više ne mogu ni da slušam jer me glava boli. To toliko promašenih investicija imamo na milione i milione evra smo bacili u ovoj opštini i nemamo ništa. Ni jedan jedini rešeni problem. Govorim za Nevečinsku zajednicu, počev od celo Radeša preko Leštane pa sve do Restelica. Problem voda, kanalizacija, održavanje puteva, ne znam šta, sve to više, to je stvarno fatalno i ne mogu više. Ja kao lično ne mogu neke stvari da prihvatim jednostavno, da se lažemo celo vreme svih ovih 3 godina. Evo imamo, ja ću vam navesti ovaj jedan primjer, pošto sam ja ovdje iz Kruševa, vidim da mi je tu i direktorijata za zdravstvo, Brenol, isto i on iz istog mjesta smo. Prvo ću pitati predsjednika, ko predsjedniku daje planove i projekte za selo Kruševo. S kim to razgovara predsjednik? Ko daje te projekte za selo Kruševo? Ni jedan jedini sastanak sela Kruševa nismo održali u ovih, aj kako sam tu odbornik, 3 godina. Evo jedan primjer promašene investicije. Kaže, broj 5, regulacija potoka. Ne, oprostite, molim vas, samo malo. U prošli put je bila ova vodovod, regulacija vodovodne mreže. Pa zašto mi investiramo u nešto što je zabranjeno? Ako je sporno, dajmo da ta sredstva prebacimo na drugu stranu. Ako je sporan taj vodovod u selu Kruševu, imamo neki hajret pa nam spori tamo, ne možemo regulisati. Samo smo prokopali i stavili ta creva i ništa, ama baš ništa. Lista kapitalnih investicija za 2021. Regulacija, ojoj ljudi moji, regulacija korita reka sela Kruševo. Pa prošli put smo isto imali tu regulaciju. Znate šta smo napravili? Imam tu slike, pa ću na papiru, ne mogu na telefon da... Na šta smo tu napravili? Još stvorili smo još veću deponiju u naše selo. Ja ne mogu da shvatim
ponovo pitam predsednika, ko predsedniku nudi i ko je taj Kruševa što dođe kod predsednika i da mu ponudi projekat za selo Kruševo? Ja ne mogu da shvatim. To mi je... ajmo, malo ću se više pozabaviti sa Kruševom, pa onda ću još neko selo, pošto sam ja predstavnik svih sela ovde, Neretinske zajednice, stavka 23, u stvari ovaj podred, neki redni broj 23, pokockavanje puteva i praćenje infrastrukture i prateće infrastrukture u selo Orčuša. Ja bih zamolio predsednika da ovo promeni i da to bude, neka to bude na dvogodišnji rezervoar za vodu. Ljudi stvarno u 21. veku nemaju vode. Neka bude sad, ako su to namenjena tih 10.000 sredstava, neka bude i sledeća godina. Znači, da bude ovo jedan dvogodišnji projekat, umesto pokockavanje, da se to prebaci u rezervoar za vodu. Jer stvarno ljudi, to je, ja ovde, svi smo mi, ovi odbornici iz nevećinskih sela, u stvari nevećinske zajednice svih sela, ali stvarno to se uopšte nije, jednostavno je zanemareno. Pa ja sam slučajno bio tamo, ljudi stvarno imaju problema sa vodom, inače one sokaci, one ulice su pokockane, zamolio bih, ako može to da se promeni, u dvogodišnji, pošto su izdvojena tih 10.000, da se to izmeni, da to bude ove godine, 2021. 10.000 za taj bazen i sledeće neka to bude dvogodišnji projekat. Asfaltiranje puta, strezi mi restelica, boli me glava, piću, i tako sam po svim medijima okrivljen da ja nisam glasao za taj put Strezimir Makedonija, gde ćemo loviti i praviti lovišta za medvedi i lisice. Bacamo milionski novac, a imamo problema, pogledajte sam na sam ulaz u opštini Dragaš, kako nam grad, našta liči, prestonica opštine Dragaš. Kapiju, bitno da su stavili kapiju, da možemo da se zaključavamo, da ulazimo i da izlazimo. Ja se malo izvinjavam, ali ima tu još nekih stvari. Zamolio bih za ovaj vodovod da tamo ako može nešto da se stavi za nas, ili da se reši ovaj spor, gospodine direktore, ti si više upoznati oko tih stvari. Molim vas da mi više ne stvara, jer ću sigurno staviti još koji stent, ako ovako nastavimo do sledeće godine. Možda će da mi ugrade još koji stent. Imam ih ja dovoljno, imam 8, pa može i taj 9 da dođe. Da se oko tog spora, više oko tog vodovoda, već jednom rešimo. Znaš i ti sam kakva je situacija. Oko... Zdravstvo ne govorim. Neću da prestujem, ne mogu da sad da budem stalno kritičar. Da ne kažete svog zemljaka, kritikujem. Obrazovanje i nauka. Ja sam prosvetni radnik, dugogodišnji prosvetni radnik, radim 31 godinu u prosveti. Ovde imam kolege iz većinske zajednice, koje ih uvažavam. I renoviranje osnovne škole, stavka 10, tako tu piše, redni broj, renoviranje osnovne škole Svetlost u Kruševu, nastavak radova. Po koji put renoviramo ovu osnovnu školu? Stavljeno je tu nekoliko kvadratnih metara onih kocki, projekat je bio za prošlu godinu 15.000. Stavljene su par kvadrata tih kocki i stare one igraonice, one sprave za igranje, vraćene su stare, čak su neke polomljene, imali smo tu par slučajeva gde su deca pala i polomila ruku. Gledam, ponovo je tu stavljen oko Svetlost Kruševo 12.000. Gde bi tih 12.000 stavili još? Znate šta su 12.000 ljudi? Mi svi živimo od plate i znamo kako raspoređujemo svoj novac. 12.000 se pravi čudo. Kuća se pravi, da bome kuća, karabina se pravi. 112.000.
a ne par tu nekih spravi, to nedovršenih, nedovršenih spravi, koje smo imali par slučajeva upoznati direktor, pošto radi tu, on je direktor za zdravstvo, imali smo par slučajeva gde su deca pala sa tih spravi i polomila ruku. Molim vas da uzmete u obzir za ovu Orčušu što sam rekao, a Kruševo ne morate. Možda će, ne morate za Kruševo, možda će vam neko drugi još neki projekat da vam doturi, pa da po tom projektu i radite. Jer ne vredi ovde pričati o nekome i o nešto. To je, ja vam kažem ponovo, ja se izvinjam ako vam oduzimam malo više vremena, ali ipak je ovo skupština, pa tu smo mi da se malo i ispričamo i dogovorimo i da ne pričamo pod nekim emocijama i da se puno svađamo. Neću da govorim, imao sam dosta da govorim oko puta Strezimir, Restelica, neću jer mnogo me posle blatnjave po ovim mrežama, društvenim mrežama i ne mogu to više da, nepodnošljivo je jednostavno. Ja bi za sada toliko i ako bi mogo, isto je dobar predlog koleginica Zina što je rekla da gospodin predsednik i njegova vlada, ovi direktori koji sede pored njega, da se malo otrgnu nekih stvari i dođu makar sada u vreme pandemije, ajde malo je sada popustila, situacija je bolja, da dođu i da pitaju građane, da pitaju ljude, da pitaju nekoga tamo. U Kruševu znate kako dolaze? Dođu, popiju kaficu, vide se sa direktorom Bejanom, kao neki faktor i on sada tu. Tebe ko pita, ti predstavljaš građane, on je imenovano lice. Ja sam za razliku od njega i od taj kabinet koji sedi pored predsednika, oni su imenovani lice. Ja sam birano lice. Hvala vam i oprostite. Nije bilo ovo zlo namerno, nikako. Ovo su, sve su ovo pozitivne kritike gde da se ne dešavaju, da se ne ponavljaju u budućnosti iste greške. Možda ću i kasnije da se nadovežem još na neka pitanja, ali sada da ne oduzimam vreme ostalim kolegama. Zahvaljujem se, predsedavajući. Zahvaljujem gospodine predsedavajući, poštovani predsedniče, poštovani kolege odbornici, poštovani gosti. Pošto se kolega neće baviti zdravstvom, ja ću se kasnije malo pozabaviti, nego za početak da kažem da se nadam da je izvršna vlast raspodelila ostatak budžeta koji se ne tiče kapitalnih investicija, da je raspodelila u skladu sa potrebama i planovima koji su imali za narednu godinu. Ukoliko to nije slučaj, možemo doći u situaciju da nemamo dovoljno sredstava budžeta za određene direktorijate. Dakle, ono za robe i usluge i tako dalje, to ostaje na izvršnoj vlasti, da li su oni to dobro proračunali u odnosu na svoje potrebe i svoje planove. Kad se tiče kapitalnih investicija, mislim da je većina projekata, uzimajući obzir i preporuke koje smo malo prije čuli od uvaženih kolega, mislim da je većina projekata na mestu i trebalo bi ih podržati. Međutim, ono što ja ističem nekoliko godina unazad, i možda se reći da je to možda prešlo i deceniju, jeste problem sa primarnim zdravstvom u selu Restelica, i rekao sam, pošto kolega neće da se bavi, pa ću ja malo pokušati da se time pozabavim. Godinama je to sa najvišeg nivoa sabotirano, tamo negde iz ministarstva. Sada se ista situacija nastavlja u nedogled. Ovo ističem po ko zna koji put, problematika vam je poznata. Ono što najmanje mogu da prihvatim kao predstavnik ljudi koji su mi dali poverenje, jeste da se Centar porodične medicine u Kruševu preimenuje u statutu u Centar porodične medicine Restelica Kruševo i da samim tim u Restelici steknemo mogućnost da izgradimo
na osnovu zakonskih ovih statutarnih odrednica da možemo konačno da izgradimo jedan centar porodične medicine kakav Restelica zaslužuje. To je prelazno rešenje, pa bi se kasnije možda moglo razmišljati, pošto Brodosavce, koji ima manji broj stanovnika, ima dvije smjene lekara i tako dalje. Ja stoga tražim da Restelica, koja je najveće selo u ovoj opštini, ima sve potrebne usluge, zdravstvene usluge, i to direktoru i predsjedniku ne bi trebalo da smeta, i to bi oni trebali blagovremeno da ovu prepreku da uklone. Međutim, ukoliko ovo ovako ostane, ukoliko se danas predsjednik ne obaveže da će raditi na tome od prvog dana nakon ove skupštine, ja ovaj budžet glasati neću. Hvala. Zajma Erdinja. I nderuar kryesues, nderuar kryetare, kryetare, kolegë të panishëm. Pra, siç i dëgjova dhe kolegët e mi që folën, është e vërtet që kemi gjithë secili kërkesa, po na do të kuptojmë se jo ditën e fundit mund të ndryshojmë gjithçka. Ajo fjala e urtët natën e bajramit nuk trashet kurbani, dhe edhe në aspektin procedural, dhe më thane, dhe teknik, janë do gjona që jo bashkë gjithmonë shkojmë ashtu qysh kemi dëshirë. Sa i përket buxhetit, ne kemi pas qysh ma herët një pjesë të kësaj liste, sidomos të investimet kapitale, dhe kemi mund me dalë me propozime edhe në takimet e ma hershme. Për tash, pse ka ardhë fundi edhe dojmë më bë faktor, ndoshta me ndonjë shantazh apo me ndonjë kërkesë që me thanë se kush po dominon, s'po më duket e drejtë. Si do që tjetë Sicilia për veti, po ajo që ka është më rëndësi, na duhet dim që na këtu jemi për t'i kryur kushte më të mira popullit, ata që na kanë votu disa herë, dhe t'i kryem kushte më të mira për shkak se duhem apo s'duhem buxheti varet për duarve tona. Ajo për të cilën kam me bisedu, pëse përket mallrave dhe shërbimeve, normali ka besoj që ekzekutivi e ka para pa dhe i din statistikat, nuk du të hinat çështje tjetër. Pëse përket pjesës investimeve kapitale, një pjesë, do më thonë, e përmendi edhe kolegu im, mas jemi edhe bashkëtare Fiki, tu e ka me një kërkes, do më thonë, pëse prej fshatit Blaç, për nuk e disha që do të propozoje, është e njajta, po vetëm desha të theksoj, ku ishte të largimi i rrugës, do më thonë, traseja të rruga Ura e Haxhis, a duhet të qesim si projekt në veti, apo e futim të 50 mirëshit që është kupëzim, shkafu që mësme në ardhë dy të ndere dhe njëni të ndere, do më thonë, me shku me qmimin ma të lirë, e na mena me të pare në suficit. Kjo është qështja, do më thonë me këqyrë, me shti bashkë, do më thonë 20.000 euro, vler 20.000 eurove me shtru kupëza, jo e projekt në veti po, për në shumën me nda 20.000 euro kupëza, me nda për rrugën prej gurit dhe që shkon për shtarë. Po, më brenda fshatit 50.000, po 20.000 me qenë ekstra vetëm për këtë rrugë. Nëse delë të ndëriri, do më thonë sigurisht ja 4-5.000 i hubim aty. Këto deshta me këtë cilë me të da ma mirë. Pra hap, po e ledzoj që që kanë shkrua ata, hapja traseve të rrugëve, rrugë za botëza e kuqë, opcionale rrugë e zistu se mbuzatitës, rrugë e renzave të nga ura deri në fund të renzave, vazhdimi trasestë, edhe të pika tre kronjat deri të kroj shkupit, është varsisht prej që që ndajmë budgetin, më ndaj në aspektin e distancës. Edhe kupëzimi i rrugve nga guri deri të rruga e shtavës, dhe më thonë, mahala e prifte, që me rrugët që janë e përfshat, me e përfshin 20.000 jershin me qitë në ku është 50.000 jershin kupëzim, dhe ku është për trase me lëmë 50.000 jershin. Dhe më thonë, vetëm mindru 70.000 jershin me 50.000 jershin.
Përveç kësaj, e kam edhe një propozim tjetër, falni, të projekti që kemi të njët sanitare, dy vjeqarë, do më thonë, jo në atë projektin e parë që ka të shtue, që e përmendi dhe kolega Majera, se projekti parë ka të shtue për renovimin e së njëve sanitare brenda shkollës, kjo është projekti dytë, që përfshin projekt dy vjeqarë, ku e kemi në listë të fundit, të shkollat, lista fundit, se shifra 13, do më thonë krejtë në fund, 15.000 euro ku e kemi për njët sanitare, këtu, si pas projektit, edhe për vitin arshëm parashien të investohen diku afër 11.000 euro. Dhe në kuadrë të kësaj, që kemi 15.000 euro, 4.000 euro, pasi që veç po jesin suficit, unë propozoj, për mësë me nëmbet suficit, unë propozoj që 4.000 euro të shfrytëzohen për regullimin e tribunave të stadionit në fshatin Plaçë. Dhe më thonë, se jonë para pa që të ketë, mirë po mundësit bugjetore kanë qenë ato, dhe për mos me shku suficit, kërkojmë nga shërbimi që të merët pak, i delë pak unë ma tepër, po ma mirë është i shfrytëzëm 4.000 euro për tribuna, se sa të nashkojmë suficit. Pra, këto e kemi, edhe këto e kemi me një marveshë, dhe më thonë, të akterve relevant, qoftë kryesisë, qoftë edhe në shkollë, jemi marveshë që mos të kemi deni pëngesë. Dua të theksoj edhe pjesën e stadionit, pajtojmë plotësisht me kolegun, dyfish kolegun tem, që mirë është ta kemi një stadion dytësor, nga se përshirët që është shumë e nevojshme. Unë e kam kërku edhe ma herët, kur kishë në një disa mjete ashtu për bartje, për e kanë marë shumë personale, unë nuk e kam personale, se edhe unë nuk jam sportist, po qështja o konë që është nevoj që fëmijive dhe të rinjeve të tjerve t'ju kryojmë një kushtë. Kushte që ta kemë një stadion. Jo pëse unë këmë përmenë stadionin e Plaçë, pa i ka qëllua dhe ta shfrytëzim të gjithë. Nuk ka qështja për Plaçë, po ta shfrytëzim të gjithë, se unë e di mirë shkojnë do njeri shok të atonit kër ushtërën të Liria. Beson nuk janë të ilonë edhe aty s'po mundën mime. Ose për e ilonë ora 6 me në gjesë, s'ka terminit lira. Prej dragashit me shkun 6 me ushtru atje, s'po më duke të i kapshë. Kështu që kërkën nga kryetari, ta merë pak ma shtruat, të gjoj mundësi, pak me donacione, pak me bugjetonin, edhe ta përkryojmë një stadion të të. Falemderit. Falemderit kryesues, përshëndetje për ju pranishëm. Me qenë se sot është një seancë më rëndësishme e vitit, për shkak se është buxheti për vitin e arshëm, atëherë duhet jemi, unë e bëj apel për gjithë delegatët, jemi më konstruktiv në kuadër të projektit. Kur ka qenë qështja për me prunë projektet, qëto që i kemi prunë, edhe që i kemi prunë, qëto për vitin e arshëm jenë të paraparme në shumicën e fshatrat. Pra ndaj, unë se di sot pëse për qonu me kërkesa, ja ta bëjmë këta, ja ta bëjmë ata. Nuk ndryshohet për një minut ose për një dit. Kjo ka qëndasht të ndryshohet ma heret, bisedohet, kryetari është, une jam kundështar politike dhe ma kundështar se une nuk besoj që është dikush tjetër. Mirë po është konstruktiv, në këtë rast ka lyp bashkëpunim dhe ka qëndasht të paraqiten me kohë këto vredje. Une për shemëll për në Zaplugje, dy vitet e kalume, ka 10.000 euro këmë pas investim. Të lutëm, mas ndërhim. Kur të flasë, nuk kom qef me ndërhim. Nuk i ndërhim e s'kujtë. Kemi konstruktiv. Nuk kom punë e gare këtu, se jemi të thirur që të flasim ato që është. Jo të shantajëm këtu. Jo të bindim dikon të bënë e këtë bënë atë. Mu nuk mbinde në s'kush. Ni edhe dyta. Në moment që se votosh bugjetin, po shamëllu nuk po e votoj. Nuk kom të drejtë mo nesër e të tje me dalë me kritikuët. Nuk kom të drejtë mo me dalë me thonë, su bo këj projekt, nuk u bo këj projekt. Po ti se ke votuë, qka pa lypish ma? Në moment që është bugjeti, nuk është këj bugjeti i shabon-shabonit, nuk është i kësaj qeverije, bugjeti është i qytetarve, para tonë e në gjithve. Pra ndaj kërkuj të jeni konstruktiv, një edhe dyta.
Mos t'i interesoj diku çka bën Ledekeje, çyshe voton edhe çka voton. Unë po ndëgjoj zëra, po shohem Facebook, mos shantazhoni opinionin publik. Mos shantazhoni qytetarët. Se cilin le ta kryj punën e vetë, për çka është i thirrur. Ne si parti politike, si Ledekeje, jemi të vetëdijshëm për një gjë të tillë. Unë për veti jam nën kryetar i partisë, nuk ju bëj presion që ku janë delegatët, jo votojë mos e voto. Çështja e tyre është, se cili kanë votat e marrura nga qytetarët, por të jeni konstruktiv. Kur të është çështja për mi prun projektet, ka që ndash mi prun, edhe sot mu realizua dhe mu votua, ose mos mu votua. Nëse se votosh, ja pash hajrin je përgjegjës për investimet të cilat nuk janë kryer dhe nuk kryer. Edhe këto, si parahymje e thash, ku ne si parti opozitare kemi vretje tona, normalisht, lidhër me mos realizimin e projekteve dhe premtimeve që ka pasur pushtetin lokal në përfushatat e ndryshme elektorale. Me letra janë shumë mirë, jemi qartë. Konkretisht, flasim mënyrë të drejtë. Mirë po, në teren gjendja nuk është e mirë. Jemi konkret këtu. Në teren punët nuk janë të kryhe si duhet, edhe nuk po kryhen. Për shemën se investimet në vitin 2019 janë realizuar vetëm 56% të investimeve për vitin 2019. Pra si pas raportit nga Drejtoria për Financa. Ku shumë pun kanë betur pa u krye, pra kjo është munges e ideve dhe munges e këtyre levizjeve që përbohen sot për shembull, ku vitin e kaluar janë këthuje në suficit rrëth 1.5 milion euro për shkak të mos realizimit të projekteve. Për shembull, po i marrë disa shembuj, ujësjasi për 15 fshatra që ishte premtim nga 2016, asë që ka leviz diqka në kohë detektiv projekti, rruga Xherxhe Plajnik, një projekt i pa realizuar fare, pastaj stadioni i qytetit që e përmendën edhe kolegët ma herët që janë bërë investimet të shumëta dhe nuk është valid edhe nuk është stadion që i kryjnë shërbimet klubët tona. Investimet në urat të zeza nuk kemi pasur fare, edhe aty ku kemi pasur sot janë regullu, shiu i parë që ka ra dhe i ka prish. Kurse në arsim pëndalem pak të qështje arsimit që është një qështje erant, një qështje që duhet një trajtim maj mirë, pra një gjendje e mjerushme, kemi punësime në arsim vetëm të votuzve të partiz në pushtet. Tani se fundëmi merë në punë, jo vetëm votuzet e partiz në pushtet, po familjarët e tyre, pa asë një kriter, pra mungon një transparencë e plot të kjo qështje pra të punësimet në arsim dhe në sektorët e tjerë. Investimet në përshkolla janë të vogla, ku disa shkolla prej se janë ndërtuar nuk është investuar fare, shumë kabinete mungojnë në përshkollat e caktuara, mungojnë kompjuterët e kështu më radhë, kurse në shëndetësi mungojnë gjërat elementare, qytetarët detyrohen të blenë mjetet të kryjnë shërbimet në shëndetësi. Është premtuar se ambulanca në Bresan do të punoj 24 orë, të shtunën dhe të djelen, por deri me tani nuk kemi asgjë konkrete, kurse ambulanta tjera më të vogla nuk kanë fare mjek asnjë ditë brenda javës. Në qendrën e mjekësisë familjare në Dragash, kemi munges të disa mjekve të lëmive të caktuara. Për këtë vit, pra nga raporti financiar, janar qëshor, 2020, kanë filluar vetëm 30% e punimeve në lokalitetet të caktuara, kurse pagesat për këtë vit janë bërë 257.000 euro që i bie 8% e pagesave. Kur unë e pyes, kur do të kryhen këto projekte, këto punime, kur tani fillon vjeshta dhe plot projekte nga komuna, operatorët ekonomik kryen punët shkeleshko, pasi që menaxherët e komunës dalin rrallë herë, ose edhe asnjëherë për të menaxhuar punimet dhe punimet i kryen kryesisht ata që janë të afërt
me pushtetin lokal. Turizmi si sektor deri tani ka qenë një çështje shumë e ndjeshme dhe nuk është punuar në këtë drejtim fare në komunën e Dragashit. Blektoria dhe bujësia janë një gjendje të mjerushme, dy sektor të rëndësishëm në komunën tonë, dhe te fundit unë kërkoj që me qenë se kërkuat shumica nga ju, Blaqi, Zaplugja dhe Bresana për vitin arshëm që ato para që janë shtu pak në këto fshatra, të menagjohen ma mirë se vërtet rëbeshi shiu kalon pasoja, ku edhe sot e kësa dite kemi ato pasojat, dhe brenda këti dimni do t'i vuajnë pasojat për shkak se ato punime do të kryen vitin që vjen. Faleminderit. Hvala predsjedavajući, poštovani predsjedniče, delegati, prisutni gosti i ostali. Znači, danas je 30. septembar, došli smo u čošku ili 5 do 12 kad treba da izglasamo budžet. Nismo mi krivi delegati, već rukovodstvo opštine koje ne zna ni datum nacionalnih manjina ili datum praznika na Kosovu. Slušao sam pažljivo svih delegati koji su davali diskusiju, nisam još čuo zadovoljnog delegata, znači ovo izvršna vlast, da li se radi o većinskoj ili manjinskoj zajednici, radi predlog, znači budžeta na svoj način. Ako mi delegati iz opozicije nismo u funkciji i često puta se nama priča kako vi nemate pravo da ni predlažete, samo da dižete ruke, onda nismo ni trebali da dođemo ovde na skupštinu. Ja ću se nakratko vezati, da ne bi puno oduzimao vreme, znači kapitalne investicije. Nažalost, kapitalne investicije su katastrofalne što se tiče i većinskih i manjinskih sela. Ja ću se najviše vezati za Restelicu. Nisam nacionalista, ali moram da ukažem vama, delegatima, šta se u Restelici dešava, jer predsednik je bio pre jedno 10 dana, valjda je prošao tamo u Restelici i video na samom ulazu gomila peska, gde ljudi lome auta, gde se ne može da se proći. A nisam samo na društvenim mrežama video predsednika, već i direktora direktorijata zdravstva, direktora urbanizma, predstavnika nacionalnih manjina i iz kancelarije za zajednice. Zar im nije bilo sramota kad su prošli u samu Restelicu? Ja često kažem i uvek, kad je ovaj budžet, pa sam imao od strane delegata, kad je upitanje asfaltirane puta Restelica-Srezomir. Taj projekat, gospodo delegati, nije restelički, već je opštinski. Uvek se sredstva izdvajaju iz kapitalne investicije iz sela Restelice. Uvek. Znači oko milion i kusur eura. Što je žalosno. Što je žalosno. Nemam ja protiv nikoga, apsolutno. Ali, kad su upitani kapitalne investicije, ako nisi pripadnik vladajuće koalicije, može završiti ovako. Ovo je zahtev za pokockavane ulica u selu Restelica. Zahtev je dati predsedniku i skupštini, uopšte nije došao, 24.9.2018. Ovo su ulice sela Restelice, najvećeg sela koje svi forciramo. Znači, ovo su... Ovo nema ni u Etiopiji ovakvih ulica. U Restelicima. Oni, još. Znači, ovo su ulice u selu Restelice. Ove godine smo imali pokockavane. Pomožete, gospodo delegati, da vidite, dok ja pričam, ako je neko zainteresovan. Ove godine smo imali pokockavane ulice u selu Restelice. Znaš šta smo pokockavali? Privatne ulice.
ulice pripadnika nekih političkih partija ili simpatizera, koji znaju da ližu vrata opštine. Nažalost. Što se tiče ovih pokockavanja, to je katastrofa. Počelo je pokockavanje, izgleda neće biti izbori, pa je stalo. Valjda će biti izbori, pa onda da se završi. Što se tiče nastavak asfaltiranje puta, srezom i restelica, sada je u novembru počeo da se asfaltira i onda šta? Nisu ove godine izbori, već iduće godine, pa asfaltirat ćemo iduće godine. To je sramota. Ja non stop ističem, nisam nacionalista, niti lokalista, ali non stop ističem jedno. Restelica pije vodu zajedno sa životinama. 900 metara samo u Restelici je PVC ili cevi od kanalizacije. U drugim selima ja nisam čuo. Kad ovo pričam, nisam ja ni za Restelicu, ni protiv. Nisam ni protiv Zlipotoka, ni protiv Kruševa. Ali ja sam vam ovdje rekao, i sada su neki delegati uvidjeli da je glavni grad Restelice Kruševo. Ja sam vam rekao i preprošli put i sve. E sad kasno je, on je glavni grad. A Restelica šta je? Ništa. Kad sam molio dislokaciju peska u samom ulazu da se napravi most, prošle godine nije bilo prihvaćeno. A danas je sigurno predsjednik ili kad je bio prošli put išao preko grumena peska, a tu ljudi lome auta. A zašto nisam bio prihvaćen? Pošto sam iz opozicije ili gledaju se ovdje političke partije iz Pokreta za Goru? Nisam iz vladajuće partije. Možda se, gospodo delegati, ljute iz PDK. Zašto sam odišao sa LDK? Pa nisam bio zadovoljan. Jer ništa nisu ispunili, gospodo, koji smo mi sporazum imali. Ovo mi je drugi mandat. A zašto? Ja nisam predstavnik političke partije Pokret za Goru. Ja sam predstavnik građana Gore i Opolja. I ovo, molba, na primjer, farmera sela Restelice, a ujedno i gdje se nalazi i memorijalni centar Javori, gdje non stop na društvene mreže kad je upitanje danas je dan taj, danas je taj ovaj, gdje je bila katastrofa u selu Restelici i molba da danas farmeri se dislocirali, čak dvojica se dislocirali, ne mogu da prebace hranu za stoku. A zašto? Zato što oni nisu glasali za Hajrudin. Sramota je to. To je sramota. Ovaj budžet koji je danas pred nama, ja nisam čuo još delegati koji su bili zadovoljni. Znači uvek imaju primjedbe. A zašto? Zato što Kancelarija za zajednice ne čita mi koji smo predlog dali, nego ko će doći u kancelariji i podneti zahtjev. Nažalost, što sam se ja protivio, bila je u Restelici polemika, iskockana je jedna ulica, privatna, totalno, i kaže, dali predsjedniku jedno čebe, direktoru, direktorijati dali jedne trenerke i ne znam šta ne. Ako je tako, ja sam se protivio toga, jer poznavajući predsjednika i direktora do nekog direktorijata, protivio sam se i čak mi je ovo lupeno u glavu, kaže, evo ti gospodine, kad smo mi predali zahtev, zašto se naša ulica ne pokuckava? Ja nisam imao teksta dalje. Nisam imao tekst. Da se okrene malo i na zrasta. Potpuno se slažem sa predlozima koji su dati i gospodin Veli, i gospodin Sedman, i svi ovi koji su. Restelica ima ambulantu, znate kako? Da moraš u čizmama da dođeš, ako pada kiša, ako nemaš čizme, ne možeš da dođeš u ambulantu. A direktor direktorijata tu je. Radili smo nešto, renovirali, krećili. Nijedan projekat nije završen i niko nije došao da vidi je li završen projekat. Makar tu sam
8 sati. I stvarno, što ima Resnelica, nezadovoljstvo. Katastrofa. Sad ću dati jedan predlog koji su mi sugerirali građani sela Resnelice što se tiče kapitalnih investicija. Znači, izgradnja puta Srezomir Resnelica ili Resnelica Srezomir, da počne da se radi most od gornog mosta, da se dislocira taj pesak i građevinski materijal na sam ulaz u selo Resnelice. 100.000 eura. Ako se ove godine ne završi, ali da može da se počne sljedeće godine, znači. Predlažem, znači. Drugo, izgradnja, pokockavanje puteva i regulacija čaršije, mi zovemo, ili centra Resnelice, 68.000 eura. Ja ne znam šta će tu 68.000 eura da se radi. Možda ima neke popravke, pošto su radili centar za zajednice, ali 68.000, dobro je rekao, onda se pravi jedna karabina, a ovdje se pravi zgrada. Sedma. I da se ti 68.000, 20.000 eura, da se završi kanalizacija koju je radila opština, pa to je stvarno sramota, znači zvano mjesto Kušiće, gdje fi 1000 cevovi od ozgo ulaze u fi 60. Pa smo baš, ja i gospodin Velet, bili, imaš komentara, ovo nema problema. Ja i ti smo bili, gospodine, da ti cevovi otpišemo. Znači, ljudi se non stop, otpuši, da se ti cevovi otpuši. Da. Mislim, zbog prevoda tamo, da ne... Dobro, hvala, gospodine, pošto ja sam pomešao više, jer sam u školi učio srpsko-hrvatski, sada čujem i crnogorski i sve. Hvala puno, hvala na... I molim vas da me... Hvala i moraš da me upotpuniš. Ne ljutim se ja. Hvala puno i zahvaljujem. Znači, ta kanalizacija je problem 10-15 godina. Gospodin Velik kaže, ako ne bude ambulanta ili to novo, neću glasiti. Pa mi, gospodine Velike, i ja i ti smo bili u koaliciji prošli mandat. Ambulanta je bila zaboravljena. Ulice u Resnelici su bili zaboravljene. Znači, po 20.000 da se uradi i da se dovrši kanalizacija u naselje Ravništa, gdje je ispod, namjerno ostavljeno ispod prozora kanalizacija. Zašto? Zašto? Zato što nije pripadnik vladajuće koalicije. Namjerno. I onda šta? Ako neko dođe, ja kažem da se do ovdje, kao da je ovaj budžet privatni ili partijski. Ako je tako, ne moramo glasati, završen stvar. I sljedeće, 50.000 za potporni zidovi u selu Resnelice. Ja uvijek pitam, evo, imamo još dva delegata, gdje će ti potporni zidovi da se rade? Ne znam, ne poznajem Resnelicu. A niko nema da mi da odgovor. Apsolutno. Zašto? Ako su stvarno potrebni ti potporni zidovi da se još više i poveća, da ne bude i ove godine pola, pa iduće godine pola. Ovo je stvarno, trebamo se stiditi. Šta mi ovdje radimo? Molim. Potporni zidovi za ove godine? Ne, za iduće godine. Danas, 50.000 eura. Evo, ovako piše kod nas u prevodu, a možda kod vas i drugačije. Evo, sad ću da ti nađem. Resnelica, asfaltirane, regulacija centra i onda pod broj 24 kod nas je izgradnja zaštitnih zidova u selu Resnelica, dvogodišnji projekat. Tako u prevodu piše.
E. Znači, 50.000 eura. Dvogodišnji, znači imamo za 2020. predlog, znači 50, pa onda posle imamo još 50, 100.000 eura. Nema problema. Ali da mi je neko rekao, gde će ti zidovi da se izgrade? Ja ću biti za. Jer mene u Restelici odgovara jedna kocka kad se stavi, ja sam 24 časa u Restelici. Odgovara mi. Nisam protiv apsolutno nikakvih projekta. I da se ovih 50.000 eura, znači izdvoje za nastavak i pokockavane ulica, jer stvarno ove ulice u Restelici da budu, to je žalosno. Žalosno. Hvala, a možda ću se javiti još. Ajde. Përshëndetje për të gjithë, i nderuar kryetar, unë edhe një herë po dalë që ta parashtroj kërkesën për kufizimin e rrugës në fshatin Buzes, arsyeja dihet pasi që punizon me ujë të pishëm. Nuk është ndonjë projekt gjigant që kërkon shumë të madhe investive, bëhet fjalë për rreth 40 km rrugë, edhe ndarja mjeteve mendoj se nuk është edhe aq i madh, pasi shumë thjesht mund të analizohen projektet mjetet të cilave neve po na shkojnë suficit, dhe një pjesë e fondeve të ndahen nga këto mjete, ndërsa një pjesë tjetër le të ndahen nga mjetet vetanake. Ju faleminderit. Të ndërruar pranishëm, ju përshëndes të gjithëve. Një delegat tha një fjallë që natën e Bajramit strashët përbonë. Ajo i shiti i shtu, zaimi, pse tha zë ti, po jo, dita Bajramit e shumë. Dhe në ratë të nësë. Po, në regu, pajtona në sojra parë, që po vina para këtë të kryut, edhe para prakisht në adim që edhe vullneti është që me më abilatu bugjetin. Sa është në birën e gjithë dhe neve me miratu bugjetin. Po vrejt e sugjerimet dhe plëtsimet do të përnë të kaj parasysh, do të mira parasysh ato që janë me vend, dhe që ka mundësi mund ndryshuar. Qo se, po e fati mundësia dhe më thonë është e limituar. Po shfaq se edhe të kohës, edhe të është na realisht me forë, do të mja marrë dikuj, mja dhonë dikuj, është problem se në ka vëtë blanë të neve, të është propozimet kush i ka bëhë, që i kanë bëhë, s'pohim me fërë. Unë mënoj se kjo vendim mbi bugjetin, kjo propozim vendim mbi bugjetin dhe vlerësime për 2022 dhe 2023, i gjasojnë planifikimeve të ma heshme në kupzime, asfaltime dhe gjërat e tjera, ku si prioritet vipët me shumë premtimeve elektorale sa kërkesave dhe nevojët të shtetarëve dhe lokaliteteve. Unë mëndoj se në të parë duhet të kemi njëherë për gjithmonë gjithë në problemet e kanë të ujit, të pijes dhe furnizimin e qytetarëve dhe banorëve të gjitha lokaliteteve të komunës tonë, pastaj rregullimin e kanalizimit dhe ujrave të zeza, rregullimin dhe menaxhimin e mbeturinave si të ambistrisa aty të ngurta, krijimin e kushteve punë normale në arsim, shëndetësi, administratë dhe krijimin e infrastrukturën të gjitha segmentet e jetës të qytetarëve, ku pastaj duhet të ketë kupzime dhe asfaltime e tjera. Në këtë bugjet prapë nuk kemi plane dhe projekte konkrete në lidhjeve punësimin dhe krijimin e vendeve të punës për të rinj. Nuk kemi plane konkrete si në zhvillim e turizmit, bujqësisë, bletërisë dhe zhvillim ekonomik, si një strategji të mirëfill ku nuk do të mungonin projekte konkrete dhe për investime të brendshme të jashtme, nga donatorë. Do më thonë, me këtë bugjet nuk kemi krijuar para kushte të vollice për gjëra të tillë dhe mos të presim mrekullira se dikush me shkop magjik do të na zgjidhë problemet në çështë ne në këtë çështje me kësaj punë. Te lista e shpenzimeve për investime kapitale, shpenzimet dhe ekzekutimi i vendimeve gjyqësore 30 mijë euro ndani shumë e para pa, do më thonë që mund të na ndodhe neve çati
qytetë i mbulojmë, domë që firmat i shkaktojnë, dhe më thonë, në domë të qytetarëve, dhe ata përmes formave të ligjit, pastaj na jemi të detyruar, na, si komunë, të ja paguajmë, dhe më thonë, shumën të cilën ata kanë bërë domin. Kjo në mendoj se nuk është as pak e drejtë dhe as e ndershme, për shkak se projektet i merë nga komuna edhe mjetet cilat i merë në tansi, kur vjen puna domët që i ka bon, prapë na do më thonë duhet për mes përmaruze privat, ata për i realizujen do më thonë qëllimet, edhe po vjen komuna prapë pjau kompenzën domët. Kjo është shumë e domështë, për ju lutëm, tash do më thonë, kemi kujdes që mos të pranohë projektet e aty në cilat nuk i bojnë punët si duhet edhe bëjnë gabime. Për shumë nga kemi pas rast në Bresahan, në Brezin e Gjetiu, që shkaku i kësa jënë ndërtu mure kineze, në poftë, në thoi zadi, mure kineze, kemi në bjesh, në një pjesë, që djenë këtë, gjynat djenë adi, të më thonë, ku të shohësh, ku ka lësha të panë, është një murë shumë i gjatë, disa cindra metra, i përpunuat që pa nevojë. U me nëjë se kabimet që i bojnë në dibarë të vetë. Gjithashtu të një plan, nuk me lidhje me shkollat, ke pas që shkolla Zaplugjes nuk ka të përshin, ta i ka të gjitha shkolla e Bresanës, dy shkollat Bresanës nuk janë përshime këtu në investime, e Kukit, të shkolla Kosovës, edhe më duket që kemi hinë në hapë, sepse të ploni e 2021 ka qene para pame, dhe tornizën avat beshme që kemi miratu vitin e kaluat edhe se vitin e mjeftoj, do më do në kemi hinë në hapë, do më do në që është e para pame, shkolla Kosovës, 20.000 euro, dhe duhet të do në shikohot se që se ka mundësi mu inkorporu kjo. Bëllëbrati së është gjithashtu plava, zgatari, shajnë e rrenë si buqe e tjera. Nëse në pjesën e gurës janë vetëm 4 shkollat përshimin, e Rapqës, e Krusheves, e Brodit dhe e Lesterices. A mendoj se gjitha shkollat kanë nevoj për gjithashtu në shëndësi duhet, ma si drejtori, është duhet dhe shëndësi duhet të shirë në ambulonta, me të vërtet në Lesteric duhet pasë se kanë nevoj, unë mendoj se janë të ashtysh më dhe ato, te të disa ne i kemi të mëta 777 punëtorë dhe mos miratimin bugjetit dhe direkt i ngjotet edhe punëtorës të më thonë në profilet shtetënore. Është një kërkes që se kemi për këta gjatë qeveria i ka pagu punëtorët shëndetësor, pastus dhe pozitët nuk kanë marë, prapë dhe një kërkes për përashtojmë që ose ka mundësi, përashinë dhe një kodë që ose ka mundësi, dhe pagat jubilare, shuma rrëtërët dhe një mjerë pagat jubilare, si këti para pa, dhe më thonë, është mirë para pa. Dhe projekte tjera me dhe se i kanë të ashtysh me delegatët, që ose ka mundësi më kërë për fërndet. Dhe se s'ka kush kërëtore, sërë? Më falë, Munirë dhe shpetër, për të njësë. Zahvaljujem se predsjedniče. Poštovani predsjedniče opštine, poštovani delegati skupštine, direktorijati i svi ostali članovi izvršne vlasti. Ja ću se samo na kratko zadržati na listu kapitalnih investicija, koja je dobro percepirana, prepoznati su problemi, gotovo svi problemi građana. Oni koji su izradili ovaj budžet su dobro uvidjeli probleme i zahteve građana. Međutim, svi smo mi ljudi i nešto nam uvek promakne. Zato smo mi ovde, izabrani predstavnici naroda, kako bi malo dopunili ovaj budžet i kako bi ukazali na još neke potrebe građana. Kada je potrebno, moj politički subjekt će podržati predloge naših političkih oponenata, ako je u to u interesu građana i ako građani od toga imaju koristi. Pa u tom duhu, podržavamo predloge predstavnika GIGA koji je tražio promene u tački 11. Čini mi se da tačka 11 glasi pokockavanje puteva i prateće infrastrukturu u selu Globočice, da se to promeni u izgradnju rezervoara i vodovodne mreže.
podržavamo taj zahtev, kao i tačku 17, rekonstrukcija puta, i s tim da ako postoji budžetske mogućnosti da se ta sredstva povećavaju na 15.000. Kao i predstavnika JGP-a koji je tražio na osnovu zahteva građana da se promeni stavka 23, pokockavanje puteva i prateća infrastruktura u selu Orčuša, da se ta stavka promeni u izgradnju rezervoara i vodovodne mreže i da to bude dvogodišnji projekat. Imamo još jedan zahtev, ukoliko budžet dozvoljava i fair share raspodela, pokockavanje parkinga, stavka 21, ako postoji budžetski okvir, da se poveća za još 5.000. Što se tiče Centra porodične medicine u Restelici, podržavam taj zahtev. Koliko je meni poznato, taj zahtev podržava i direktorijat, kao i sam predsednik. Naravno, treba se raditi na tome, znam da je to u nadležnosti ministarstva, tako da se iskoriste sve mehanizmi kako bi ovaj zahtev bio realizovan. Građani Restelice zaista imaju potrebe za centrum porodične medicine i treba da se raditi na tome počevši od sutra. Hvala vam, predsedavajući. Shëndetit nderuar kryesues, përshëndetje i nderuar kryetar, nderuar koleg, drejtor, dhe ju të pranishëm. Njëjtja vas po përsëritet çdo vit, patkeqësisht kur po vjen dita e votimit apo çasti i fundit për të votuar buxhetin. Ndurar koleg, hapësira kohore besoj ka qenë mjaft e madhe dhe mundësi t'i kena pasur të gjithë nga ana e ekzekutive që ne janë dhenë dhe po e shofë që kena për momentin e fundit të kritikojmë apo edhe të kërkojmë ndryshime fundamentale të projekteve të cilat kanë ardhur vetë personalisht nga ju, apo edhe nga kryetarët e fshatrave. Kjo për mu nuk është etike. Ne jemi këtu për të ndryshuar gjendjen e vendit në cilin për jetojmë. Me po të presim momentin e fundit, që t'i bëjmë të ndryshime, nuk është e vlefshme. Me gjitha ta, kjo mbetet në ndërgjitjen tuaj dhe ju e dini këta mëse miri. Por mos të mundohemi të kamuflojmë me popullin, dhe të përfitojmë për ena politikë duke shfrytzuar buxhetin cilin e kemi sjellur vetë sot për ta votuar. Edhe unë nuk mund të them që jam i kënaqur me ndarjen e shumës për projektet cilat i kemi planifikuar ne si fshat këtë cilin e përfarsojum. Mirë po, kjo është mundësia buxhetore komunale dhe duhet gjithë të pranojmë këtë si fakt. Nuk mund të dalim jashtë akti buxhetit. Ne dim se në qëfar pozite dhe qëfar buxheti kemi pasur para 3 viteve kur kemi marë mandatin të jemi si përfarsus i fshatrave cilët i përfarsem ne. Të them realitetin unë, fshati ku ka pas shumën 50.000. Sot jemi mbi 100.000 investime. Nuk mund të them që nuk është të knashme. Aja, po, normalisht nuk jam i kënaqur. Mirë po, realitetin do të themi, që para 3 viteve ka qenë këtë diçka tjetër, sot jemi në një pozitë tjetër. Dhe besoj që është mjaftueshme për momentin. Dhe për fund, unë personalisht vetë, normalisht që mbështes këtë buxhet, por kërkoj që edhe ju ta mbështetni pasi besoj që është në të mirën e komunitetit. Një faleminderit. Dhe të tërë, nëse ti e ke krye,
Ale tik sko, masz do tego. 20 minut taki po sko. A kërkujmë së përqej se si të kini kohën e juri. Debatoni, pash do përta. Në ruar delegat, na thamë edhe në fillim që sot kemi një pikë jashtëzakonisht rëndësishme dhe pa dyshim se diskutimet, propozimet dhe komandimet tuaja plotësojnë këtë propozim. Prandaj, unë përsa pata mundësi, mundova me marrë si cilin diskutuës me propozime. Prandaj, lejoni që paka shumë paraqim informata sa kemi na dhe konform materialit që kemi shpërndarë duke evituar analizën e komenteve, tërë përmundohemi me dhonë disa informata shtesë. E propozim në fillim unë e paraqita para kryesuesit, përse do të mirët parasysh se është propozim që e ristrukturon edhe ma tepër angazhimin e të ardhmes për ato pozicione që u diskutuan, për ndryshe pa diskutime edhe të delegatëve. Mirë, për një fakt dhe me pas parasysh, sot na jemi ditën e emiratimit, nuk është të qëllim, mund do të që thotë dikush është të qëllim, vërteta është që pëthujsen 80% të dhe ju të ndërruar delegatë kënë qenë pjesëmarrës të propozime, e dini edhe përmes kryesues të njoftuar që se cili ka mundësi me dhonë propozimin, edhe në kohën kërë kemi bon propozimin e kornizës që paka shumë edhe aty e kemi përfshi bashkarisht, nëse shtrohet pyetja se çfarë lloj buxheti është, në të gjithë jam i të vetëdijshëm që për asë sa ka nevojë komunën Dragoash, qytetarët e komunës Dragoashit, na nuk arrim me imbuluar, prandaj nga viti në vit po mundohemi bashkarisht ju si kuvent radhë të parë që organi më i lart i komunës edhe ekzekutivi si pjesa implementuese e aty në vendimeve që pak a shumë prekim ato pika, ato prioritete ku vinë edhe nga qytetarët, vinë edhe nga delegatët, po vinë edhe nga grupet njerëzve që e kanë një arsyeshmëri të investimit për të ardhmen. Tash, përshkëm me radhë për shkak të obligimeve që kam para juve këtu, për ndryshë do të në merë, po ko, po ju kësha lutë për durim për shkak se do të pësi cilin veç e veç me paraqit një rezume. Tash, si buxhet, u diskutua dhe nga zoti Sefedin Mizini, u tha buxheti të fortëve, po unë me thënë nuk e kam atë përshtypje ose atë percepcion, përshka këse gjithë kam i qenë të angazhuar për me bo një propozim buxhet, prandaj ajo pjesa mu i me thonë që nuk është ajo bashkryesora që e bon hartimin e buxhetit, për ndryshe jam i munduar nëse lidhemi me diskutimin që pat për fshatin Kosafje, munduar dini ju bashkarisht si kuvent se kem ta mjetë të ku 60.000 euro për vitin 2020 dhe disa mjetët e tjera shtojtës, me qëllim që paka shumë të përmbushim ato prioritetet që dalin nga qytetarët, dalin nga delegatë e kuvendit, tash kërkesa për mjetë të shtesë është të nevojshme, mirë po për gjitha diskutimet dhe propozimet që patë kërkesa për mushtu mjetët, edhe vetë ju e dini nga praktikat e mërshme që janë shumë vështirë tash mi marrë do mjetë e me i kalu me një pozicion tjetër, mi a marrë një fshatit, mi a kalu një fshatit tjetër, është pak e vështirë. Për ndryshe, unë kësha propozuar që ato ndryshime, propozim ndryshime që vinë nga delegatët, që në mranda budgetit, po mund të ndrojmë si projekt mranda fshatit ose lokalitetit, ato mirë është me u përkra, përshkak se mranda budgetit nuk ka ndryshim budgetor që i shkakton rjadh tjetër pas shqyrimit në kuadrët të prioriteteve të investimeve kapitale. Jo rasisht është logaritë që po përmbyllim një propozim buxhetit për shkak se nevojat edhe për projekte 2 vjeqare, 3 vjeqare që kemi si komunë e Dragoashit janë nevoja me prioritet. Prandaj, të kani parasysh faktin se një pjesë e mjetëve, kur hartohet fillimisht buxhetit, shkon për ato projekte ku i kemi të kontraktuar, se aty kemi detyrim me kaluar mjetë për vazhdimin e punimeve. Shumë përmantë edhe arsimi e shkenca nevojat pas shumë diskutime që janë të mëdha, edhe për qeshtën e aktiviteteve sportive, u
përmend stadionin, na nga Ministria Kulturës e kanë pas një mbështetje për stadionin e qytetit, po mirë po është barë për vitin tjetër, do të thonë me vendim të ministrisë, do të shpresoj se do të arrijmë të implementojmë edhe atë pjesë aty. Tash si dokument, e përmendin dhe zogjë Recep Kamberi, çdo lloj dokumenti që bëhet ka nevojë për plotësim dhe nuk është i përsosur, por megjithatë, duke pas parasysh faktin se jam i munduar me përfshirje shumë aktiv, delegatët e kuvendit, kryesitë e fshatnave, aty ku janë funksionale, këshillat e fshatnave, pjesa tjetër është e përfshirje dhe zyra e komuniteteve, dini ka qenë një kërkesë e juaja që do fshihet zyra e komuniteteve, zyra e urbanizmit, pak a shumë jam mundu me bo një konsultim sa më gjon me qëllim që të kemi një buxhet të pranueshëm. Do të Recep Kamberi paraqita disa ndryshime, po besoj tash delegatët i kanë parasysh, nuk kemi ndryshime të buxhetit, po kemi lëvizje të pozicioneve, dhe zoti Munir, nëse nuk gaboj, jemi pështetja ato, prandaj mbetet e kuvendit për këto propozim ndryshime që i kanë paraqit ju, me vendosë. Për pjesën e rrugës që është në lagjën e poshtme të Dragoashit, atë do të mundohemi edhe në pranë verë, kohën kur do të këthejnë mjetët, do shta me qitë një zhjithë dhe me po atë rrugë funksionale, di që ka qenë rrugë që hapë në vështërsi dhe është të nevojshme për atë pjesë, për atë lagje shqiptarëve të komunës tonë, prandaj do të kemi gjithë qysh parasyshë në pjesët tjetër, nëse do të mujmë përfundimisht me përmbyllë, aty kemë pasë edhe një investim vetanak të shqiptarëve, prandaj është edhe një obligimi joni që ti bashkan gjitemi pjesës mbetur aty me qëllim që tjetë funksionale dhe pa probleme. Shë diskutuar disa diskutime për delegatëve ishim për qenër miksis familjarë në Restelic, ju e dini që na kem bisedu këtë edhe ma herët vullnet i ashtë, edhe për shpresoj pëse bashkarisht edhe me drejtorinë do të punohi me gjithë një zgjidhje përfundimtare, ose një zgjidhje që të është e pranueshme në aspektin ligjor, po që do të kryjë shumë punë në aspektin e marrë e shërbime për gjithë qytetarët, pa dyshim se Restelica është fshati me e madhë komunë të Dragoashit, numri i banorëve rezidentë gjithashtu është i madhë dhe pa dyshim se nevoja për marrë në shërbimeve është madhe. Përndaj, për mës më hupë sot kohë këtu, po besoj që me drejtorinë do të angazhohemi në bashkëpunim edhe në Ministrinë e Shëndetësisë që të gjejmë një zgjidhje. Pata me dy propozime nga zonja Gjimilja dhe zonja Elira, unë të mëndoj që mbetet qeshtje e kuvendit kur dalin propozimet, thonë në budget nuk ka ndryshim, veç është ndryshimi i projektit, thonë nga pozicionit ka qeni bërë për turizm, të është dedikohen për regullimin e kanalizimit dhe infrastrukturës tjetër, dhe zonja Elira propozoj që nga disa mjetet ndohen 25 me pasë mbatë nëse nuk gaboj, për ndërthimin ose rekonstruimin e rrugës urës që lidhë fshatin me rrugën kryesore nëse ko mujtë me kuptuë drejtë. Zotë Jartan Loshaj, është një edhe situatë, dhe më thonë do të ta sigurisë se kuvendje parashe që me largu dhe mbetet vetëm regullimi i stadionit fshatin rrënës, për dhe thojnë do të mbetet ta vlerësojmë se si do të është qështja e mjetëve, për ndryshë do të largohet ajo pjesë. Në Zinaida Almazi, ishte një diskutim dhe u shfaq një paknasi e realizimit projekteve në për lokalitete, nuk është veçëm të ju, zonja Zinaida, u potencu edhe për disa delegatë, është edhe shqetësimi jo një vazhdimësi se disa projekte nuk për në ekzekutohu në ashtu si duhet në teren, pra ndaj përmëndohemi edhe në me mbikëshyre që paka shumë me pas një situatë ndryshe edhe mu implementuë projektet ashtu si janë të para pa, ose si dhe duhet të ishin fakt për të ardhme. Edhe për kërkesat e vazhdushme, ku e cekët ju se është dështë për qësa kotë përmbyllën gjitha nevojët e fshatit, u po besoj se jemi në rrugë të marë, jo veç në fshatin e jujtë dhe fshatet të tjera që paka shumë
plotësojmë ato prioritete që vërtet janë prioritet për qytetarët, normalisht ka edhe situata ku disa fshatra i kanë plotësuar prioritetet kryesore dhe tash mund të orientohen me një prioritet që paka shumë për një fshat tjetër duket ansor, mirë, po për atë fshat është i nevojshëm. Prandaj është shumë e vështirë me vepruar një të kohë për një fushë, më thonë, gjithë kanalizime, gjithë udhëheqës, për shkak se dikush e ka zgjidhur, dikush pretendon me zgjidh si prioritet. Zoti Rafik Latifi, po është e vërtetë që buxheti pak a shumë është i orientuar në infrastrukturë, mi thonë drejtën pak a shumë apo të imponohet edhe nga kërkesat që po vinë nga qytetarët e tjerat që po fokusohen detyrimisht në infrastrukturë. E vërtet është fushën e turizmit, u përmendeve, delegateve të tjerë, nuk jemi në nivelin më të mirë të mundshëm për me realizue atë synim ose atë prioritet që kuvendi i komunës Dragashit e ka dhe prioritet me plan zhvillimor komunal, po mundohemi pak a shumë mbrenda mundësive financiare që sa do pak të intervetojmë në ato pjesë të të ndikojnë edhe fushën e turizmit, po edhe në qasën ma letë fermereve dhe të tokat e tyre dhe normalisht krijimi ndoshta edhe të bizneseve në të ardhmen që do të janë sektorit turizmit me qëllim që sa do pak të hapen dhe vendet pune. Patë dhe disa propozime, zoti Rafik, sigurisht se jonë evidentuar, pra ndaj ku të bëhme të paraqitja për votim, po mendoj që delegatët i kanë parasysh që ato ndryshimet që i bëhat ju, mirë që është mërënda bugjetit, dhe më thonë vetëm mbetet emërthimi i projekteve, dhe po besoj që do të mbështeten, zoti Selman Asmani. Vërtet është që prapë për lidhët qështja me punime në teren që ka vrejtje dhe mund të ka vrejtje, propozime zoti Selman zakonisht, nëse dini edhe nëse ju kujtohet, në fakt, ishte që të përfshihet e zyra e komuniteteve, në fakt, dhe kemi përfshirë, edhe ju si delegatë personalisht, po besoj se kërën që janë të informuar, disa prioritetet na i kem pranuar nga zoti Gjelil Tore, nëse nuk gaboj, kështu më shdanë informata që i ka dërzuar si prioritetet, ka nevoj për mati për konsultimi, keni drejtë në fshatë, mund të ndodhë që edhe pëmungojnë njëre konsultimet, po për fatë keqë edhe qytetarës në njërë nuk po janë shumë aktif në pjesëmarje, andaj këto prioritetet kanë arë sigurisë si nevojë ose prioritet i ati komuniteti. Ta shumë për mëndë e qesja osialësit e di që kanë qenë vazhdimësi disa projekte që po bohën, është bëhë regullimi i statit të lumit si prioritetë që është si janë ma heret, në më thonë, për mbështetje, të nëshë patët edhe një propozim dhe pika 23 kupzimi rrugëve fshatin rëshush në rëshodë në bazant më sjelësit, nëse do shtë e merë mbështetjen e delegatëve, po me kondër është ashtë mirë që ta shënë e këtu si projekt 2 vjeqarë, për shakë se këtë vit nuk kemi mjetet mjaftushme, po me përmbyllë, po kështu që për 2 vjetë, po besoj se janë planifiku me 10.000 euro, ndoshtë edhe pjesën tjetër në betur me 10.000 euro, ose dhe pas më të mirë varsish prej miratimit bugjetin nga vitit tjetër, do të kalojë. Shtë asfaltimi rrugës të Zemire Stelic, dhe kjo pjesë është, ose logaritët, në rrugë më rëndësit veçanë për Komunën Dragash, për shkak se lidhë dy shtetë, në fakt, Kosovën dhe Maqedoninë Veriore, për ndaj mirë është që është fillu, me koju e tini që shumë herët është fillu, ose ngritë iniciativa, pikrisht nga kjo kuvend që të fillohet me punime në të rrugë, mungesa e bugjetit ka borë që nga vitin e vit për shumë vite, për ndaj unë po besoj që do të arrihet përfundohet në vitin që vjen, në fakt për këto 3 vitet e ashme, nda jemi në kontakt vazhdueshëm edhe në ministrinë, do shta që do të marrin mbështetje dhe vetë ministri ka qani pranishëm në atë rrugë dhe deklarativisht i ka dhonë mbështetje se do të përfundojmë bashkarisht me Komunën e Dragashit, përndaj mendoj se ajo rrugë me gjitha to ndikohat mirat e veta në të ardhmen, pavarësi se nevojat pjesën tjetër të rrugës ose të fshatit të Resteris, dhe përthonë janë ndryshe, po mendoj që është një rrugë që mund ketë perspektivë. E të usjallë si biseduat, është fjallë për investimet fshatin Krushev,
u besoj që ndoshta do të rrumbullaksohet edhe disa projektet e tjera që janë në proces. Zoti Velit Haqisin të investimet kapitale, vërtet është që në të erë po kemi problem me i shpenzuar që përmendë dhe ma herë për delegatëve. Do shtë asesimi me i mathë është si të t'i shpenzojmë të armën, shkak se dhe këtë vit e dini nga kemë referuar dhe para juve që jemi në kod pandemijës vonë kam i fillu me projekte, vitin e kalu dhe vonë, ka pas vonesan për zgjadhin e operatorit për hartim projekteve, këtë vit ishte pandemija edhe gjithsesi jemi të vënuar në këtë drejtim, tash po mendojmë se jemi në atë fazën intenzive të realizimit, për komunën e Dragoashit nuk mund të jesh i sigurt se do të përmbyllen të gjitha. Shëndet me miqësisë familjare, po besoj një koment e pata ma herët që nuk do të mungojnë angazhimet në këtë drejtim dhe do të shohim se cila do të jetë forma më e mirë e mundshme që të rriten shërbimet në atë lokalitet me pas mundësi edhe dy ndryme me punua, pse jo. Zoti Zaim Heredini, pak a shumë ishte një mbështetje për propozimin e ma herëshëm, përndaj po i kalojmë kalimthi. Zoti Nasir Mirtezoni, shqetsuës është mos realizimi i projekteve edhe në teren, po edhe mos realizimi i disa projekteve që i kemë para pa edhe spari për shak këtë kohës me i përmbyllë me sukses ose në 100%. Rrita onë shtu për në kushtetë edhe ngrante, me gjithë se për komunë në Dragoashit, ministri gjithë një kanë pasë mirë kuptim edhe për kundër e saj se nuk kam arritë shpesh nivelin e shpenzimeve, në kanë mbështetë me gjitha ta. Një problem e dinit mjetëve që u logaricin pashpenzume ka qenë dhe qeshtja u shqacit se ishte për gati 20 milioni euro që në vazhdimësi në u bashin nga vitin vitë dhe ajo e ullë kërë kuotën e realizimit. Ndaj, nga maksimalisht po mundohemi me pas një angazhim permanent me mund me përmbyllë dhe më nësi është që i përmbyllim gjitha projektet. Investime pa dyshim fushën arsimit, ku përmendin fushën e të shëndetësis, edhe fushën e blektoris, fushën e turizmit, janë prioritetet që veti ka kuvendi komunës me plan zhvillimor komunal, përndaj aty ku po arrim, të realizojmë aty ku po arrim, marim bështetje edhe nga nivelli qendrore dhe donatorët, po mundohemi që t'i japim prioritet këtyre fushave. Është çështja e angazhimeve të përgjithshme delegatëve, përmendi dhe zotin Asir këtu, edhe unë përdu me konfirmuar që buxheti nuk është individuali një personi, jam mundu me qenë shumë të kujdesshëm që buxheti tjetë i të gjithëve dhe paka shumë ndikoj mirëqenë e qytetarëve tonë. Atë gjithë jam i vendishëm se me miratimin e një buxheti nuk mund të zgjidhin problemet, të papunësisë edhe të infrastrukturës të tjera, po me gjitha ta, nuk është synimi të kemi një buxhet, as individual, as politik. Edhe pse mund duket në pamjet parë se ka tendencë politike, po pyetëm me sinqeritetin më të madhë që jam i të interesuar me pas një buxhet që të përkrahet nga të gjithë, të implementushëm dhe gjithë me qenë pjesëmarrëse. Po besoj dhe në masë madhe është arritë kjo, të është varësisht për e qasës që mund të kanë delegatët e ajo është në betet qështje e komentave individuale. Zotë Jarudin Hoxha është ashtu në patë një diskutim, disa pak nërësi, për punët që janë bënë, për nevojët e fshatit Restelicë, për nevojën e kupëzimit rrugëve, e di që i gjdo vitë, sikur gjithë nga këtu, Restelica, sikur disa fshatë atjera, dhe përmën kanë buqet permanent të vazhdushëm që bëhët, nëse nuk ka bojt diku 7.000 metrë katërori, janë kanë veç këtë pjesën e fondit kupëzimeve tashë. E kuptojmë që Restelica në një fshatje mathë dhe është vështirë më mbëlluë, mirë dhe të kishenë me shku si mas prioritetetve që i ka kryu e hartu, si mas prioritetetve që i ka mbështet kuvendin, unë përdu me pësu që ajo ka shkurë, ashtu si që është para pa, mund të ka rëshime, mund të ka gabime, po me zda ta, ta si prioritet ka qenë kupëzimi. Vëzhdim si ju keni përmendë edhe qeshtën në ujtë pijes, po me zda ta ta shkurë vëton, kuvendi, përfundimisht, na si ekzekutiv jam i të obliguat me përmbajt këtë pjesë. Ta është e pjesë a kalimit Restelicës, ashtu kështu infrastruktura e fshatit në njerë të imponon me pasë vështërsi,
edhe pengesat tjera kur po punohet, qofte përmandit ju zalin ose të tjera, jënë qona që duken, mirën është me qenë natë gjithë ma të angazhuat edhe inspektoratit, do është edhe pështetit policisë që me mund me letësu situatën në ndërthim, për ndryshe edhe qytetarët duhet me punu edhe ata të ta shfrytëzojnë atë kronë publike, për ndoshta jo afat gjatë, po thjeshtë me mund sa ma shkurt me pas materialin që ta shfrytëzojnë, po është arsyshme e që thoni ju se gjithë e shohi në vendin e ngjarjes, thonë dhe kam një nalë delegatë në pjesë të madhe që janë prej fshatit të Rastelicë, kështu që të pajtohemi që ka pengesa dhe do të duhej me intervenuat. Patët disa propozime, kalimi i mjetëve nga e pozicion, ka të pozicion e mbetët e delegatëve të kuvendit se si mund të realizojnë. E zotë Samidin Gjeladini ishte investime për në usjallës kanalizim beturina, investime në përshkolla shëndësi, pa dyshim se janë të nevojshme, përmendan dhe pagat jubilare dhe për këto e kështë një proces shka është ligjore, na jam i të obligu me kompenzuar, për mirën është që me indjek procedurat edhe ata punëtorë që ju takon paga jubilare, të nda do të obligohëm i konform ligjit ose marveshëve në fuqinë se kam i të drejtë. Zotë i Mënyrë Jernuzi pat disa diskutime, shtetje disa propozimeve, laj. Po mëndoj që ato propozime në besën qeshtje e kuvendit, zotë i Mënyrë. Zotë i Shpëtim Heredini, të të anë që jo veçëm një fshat ju që e potencuar, po dhe fshatat tjera, për ashtë sa ka nevoja është dreshtirë me i përmbush, a deshtëm ose zdeshtëm me planua e thajët ju ose thashone, në proces kanë qenë gjithë delegatët dhe është dreshtirë sot për një ditë në atash me i banë kreta ndryshime. Jam i mundu me konë të hapën para juve, të e ditë se kuvendi organi maj nërtë dhe prapë për thomë nuk pëmbrëm diçka me kokë fërsi, këto janë propozime që kanë dollë ma herët, që ka të që ju të vendosni që kini drejten e komplet ndryshimit të i bugjetit, mund të abani edhe. Thëmë për ne, është gjithë shka e planushme, mirë për napë mëndem se kjo është ajo mesatarja ku të gjithë mund të marë emësit planushme për me vazhdu më atë fjenë procesë. A po, në falë, po një lëshimë. Shtë fjale për kupzimin e rrugës, në fakt ka qenë edhe këshili i fshatit, unë e këmë pasë dhe ma heret këtë propozim për ju dhe atjerë, është fjale ata këtë herë kanë kërku që tjetër sjallësi, ndoshta me një mirë kuptim vitin tjetër, për shkak se edhe rrugë nëse nuk ga bojë në ashtu, si me thonë, kalën pjesën periferiket fshatit, nuk është dhe i lojë urgjantë, sa është me lojë që ndoshta këtë vit është mirë, mu koncentruve vitin tjetër që vjanë, nëse eventualisht do të në kryonë mundësi bugjetore, mund të parashojmë se vlera nuk është shumë mbave, me sa e dionë të ku 4-5.000 euro, nëse mund të thonë i kështonë. Laj, kërkesa ishte këshili fshatit për ju sjallë që përpese edhe ju pajtohoni, se e thatë dhe në fjalimin e ju i këtu, që pajtohomi, po përmjet e shtes në këtë fasë, ku përmjera të e më bugjetin, është pak problem me i marë të këtë të nëvojshme dhe jo rrugë, se ndikon rekreacion, ndikon me lithat pjesë me pjesën qëndrore të fshatit, prandaj, unë tash për tash këto propozime që i kam i sjallë për vend, nuk kam i do një apsinë me planifikua mjetë e shtes. Pozdrav još jednom, hvala predsjedniče na obrazloženje, ali ja sam morao još jednom da se javim, jer zašto? Zato što se ne čuje glas delegata ponovo. Jer to niste bili vi ovdje prisutni kad sam ja rekao da se glas delegata ne čuje. Zašto? Mi smo imali pre ovog budžeta da danas usvojimo predlog budžeta. Uopšte nije bilo zapisano šta smo mi predlagali. Ako, ponovo kažem, nemamo pravo, ja neću glasati za ovaj budžet, ako ovako ostane. Jer zašto? Prioritet je dobro što se gradi asfalt. Ali prioritet je voda. U vreme pandemije da Rastelica ili građani opštine Dragaš na visini od 1500 metara nadmorske visine piju prljavu vodu i to nije prioritet.
i vodu u PVC, znači cevi za kanalizaciju. Nisam protiv nijednog projekta. Svaki je projekat za dobrobit građana ove opštine, ali uopšte vi niste čuli i uopšte niste ni videli kako je stanje po našim selima. Znači, sada je jesen i Kruševo nema vodu da pije. Apsolutno. Nije ni za kupanje. Znači, to što mi predlažemo se ne čuje. A ako vaši direktori ne slušaju i nisu prisutni, onda, nažalost, nemamo šta komentarisati, ja za ovakav budžet neću glasati, ja predlažem da mi iz nacionalne manjine vidimo i predložimo kako nam sve teče. Hvala. A da konsultujemo grupe parlamentara, vidite? A to će vam kako reći, pa vidite? A da konsultujemo, a ne prođe rješenja. Друшиво, друшиво, друшиво. Ајде. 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 Я же финансист. Я же финансист.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Atëherë prej grupit Zajmer e dini ka ofë fjallë. Të ndëruar kolegë. Vetëm pa. Nderuar kolegë, pra pas një konsulte të shkurt, në kuadër gjithë atyre propozimeve që u dhanë ma herët nga ju vetë, dhe bashkëpunim me kryetarin që na dha disa shpjegime në fund, prej kësaj konsultës me ndryshimet vogla në aspektin e anës shqiptare, do më thanë,
i patëm këto propozimet cilat për shkak të procedurave po i përmendi. Xhemilja, pra Xhemilja Misini ka propozuar që nga buxheti i paraparë për fshatin Zgjatar, që ishte për rregullimin e qendrës turistike, te kalohet në kanalizim dhe infrastrukturë parcialse. Pika e dytë, Elira ka propozuar që te projekti që ka qenë kupzimi i rrugës për te Lapidari, një pjesë e saj të ndahut 15.000 euro të rregullohet ura që lidh fshatin me rrugën kryesore, do të thon, po tham rrugën kryesore që është në fush Brut Blaç ose Brut Zgjatar, te kalohet, do të thon, kjo urë të rregullohet me 15.000 euro, ndërsa 25.000 euro të mbeten prapë në projektin i cili ka qenë pra kupzimit e rrugat e Lapidari. Artani po ashtu ka propozuar që në fshatin Renc, ku ka qenë shkruar stadioni dhe rrethoja, të mbetet vetëm stadioni dhe mos përfshinjet rrethoja në këtë. Pjesën tjetër, kolegu im, pashtu vendasi im Refiku, ka propozuar që 20.000 euro që kanë qenë për hapjen e trasës të Ura Haxhis të zhvendosët këj projekt pratë dhe të transformohet në projektin e ri ose varsisht qysh është më mirë për me për shtatë, kupzim prej gurit, dhe më thamë, për në rrugën e shtavës. Edhe unë kam propozuar 4.000 euro me shumë matë vogël që të bartën nga projekti dyvjeqarë që është për të njëtë sanitarë, të bartën 4.000 euro në regullimin e tribunave në stadion. Këto kanë qenë pra propozimet, besoj që do t'i votoni. Faleminderit. Zinaida, prekomtirit. Poštovani kolege, mi smo za ovih nekih 10 minuta našli neki kompromis. Prvo, pod 11, menja se kod, umesto postojećeg ide vodovod i vodovodna mreža u selu Globočica. Pod 17, Leštanje. To je dvogodišnji projekat i umesto postojećeg ide regulisanje vode radi zaštite puteva. Znači, 20.000 je izdvojeno za Leštane, 15 ide za postojeći kod, a 5 ide za regulisanje vode. Treće je bila izgradnja u Orčuši. Menja se umesto pokockavanje, ide izgradnja rezervoara u Orčuši i vodovodne ove mreže. To je isto ovaj dvogodišnji projekat. Znači, menja se samo kod. Gospodin Hajrudin Hođa iz opozicije, za ova tri što smo se dogovorili, svi smo za iz nevećinske zajednice. Ovde je problem između promene koda 24, umesto izgradnja potpornih zidova da idu pokuckavanje ulica, suma se ne menja. Da se ovo stavi na glasanje, pa ako se izglasa da ide predlog Hajrudinov, neka ide, ako se ne izglasa, ostaje tako kako jeste. Takođe, izgradnja kanalizacije 15 pod selo, 15 ravnište, ostatak 38 navodno ostaje. Za ova dva predloga tražimo da pojedinačno glasamo. A ovo ovde što sam prvo rekla, prva tri predloga ostaju isto i bit će podržani od strane nas u poziciji. Još nešto bih dala jednu sugestiju, zamolio me gospodin Recep Kamberi, predsednik GIGA, da podsjetim predsednika vezano za izgradnju i obezbeđivanje puteva u Donjem Dragašu, kao sugestiju da radite na tome, pošto znamo da je dole privatno vlasništvo u pitanju. Toliko.
Na e dam që ju morët vesh, po ti mundesh me dalë, po ju keni probleme me si ujë. Ali nije se gospođa Cazina je do toga razrazila. Ja nisam tražio da se glasa, na skupštini se glasa kompletan budžet. A ovde da mi iz manjinske zajednice izglasamo, ako budem naglasan, preglasan, ja ću da pozdravim. Ali ovo je, trebali smo mi da izglasamo ovde. E zato sam reagovao jer se dobro nije izrazila gospođica Zineda Jumazi. Gospođa. Fandir çok. Gospođa. Atër kalim votim, ha? Kush është për bro? Po morëm vesh për ndryshime, në dy grupe i bom qiptarët edhe komitet. Ata në morëm vesh, e kam pas grupe në vetë. Pa, pro... Në u konsultuam për ndryshime, në su konsultuam për me lonë atë pjesën aty. Ti është kush është për ndryshime me votu bugjetin? Kush është për pro? Kundër kush është? Abstenim? Atër me 24 vota kundër, një abstenim, miratuot. 24 pro, një kundër, abstenim s'ko, miratuot. Një abstenim e kundër. Dvi abstenim, ok. Ok, falë njësë.